Ilje me jetim në kushte të vështira jetësore. Sadakan, zeqatin e vitrat që i dhuroni tek ne, i dedikojmë në ndim të këtyre jetimve me pako ushqimore, hapje të bunareve, bursa shkollimi dhe çdo nevoj tjetër që ata mund të kenë. Ndjeje dhimbjen e tyre, dhuro tani. Na kontaktoni në numrin +33 45 906 733 ose në rrjetet tona sociale Islamic Relief Kosova. A ke provu ndonjëherë me sfidu vetën? Sa mendon se ke njohuri në fusha të ndryshme? A je i gatshëm me testu vetën? Kjo mundësi të vjen çdo ditë në Ramazan në Radio Kriteria. Mos nguro, nga ora 18:15 testo njohurit tua dhe fito shpërblime të veçanta. Radio Kriteria, shoqëruesi juaj në Ramazan. Jo. Selam aleikum. Mirë se erdhët edhe një herë në emisionin ton. Qysh ka jemi lav? Selitje. Që e koni kuptim shumë interesant, do të trajtojmë edhe këto gjatë emisionit sëntëm. Unë jëmë Drilon Joha, jemi me juve me emisionin mas të ravive pe i dhejtë të gjyzve me Dardan Goshin edhe me Labinot Johën. Në emisionin e katërt. Në emisionin e katërt, a? Po. Afro të mikrofoni kur do me full, dosti. Më thumë një njerës. Aha, tinza. Ju informoj për fillimet, për temën, edhe për numër e telefonit, edhe presin do të thonë ki kyqe, kyqe edhe për juve. 045-206-004, për mes ti numër e telefonit edhe për mes Viberit mundi me u kyq, kush s'ka mundësi me thirë, mërët me shu edhe mesaj, inshallah dhe të ledzojmë edhe mesajet. Temën e sontit e kemë një temë bombastike, është për full, është full shumë. E na normalisht duke mos pretenduar që mund të më avnu kapakun, po pe i dhojna perspektivat tona sonte me trajtu këtë temë pak më gjerësisht, me shpresë se mesim të insufëse të na i dardhoni po na untohet shumë. Unë undje marr. A ka unë griftore? Unë jam gjithë und. Ka çdo temë, sa e lënë gjys. Tema është a kumbi, a autobusi. Tema është a feja a kumbi, është temë, do më thonë, temën vete, po tash na kena me bu salat kismet, se është, do më thonë, pyci, mundet shpesher me konë tendencijaz, mirë për na, do më thonë, me nëndësi është i petrajtojmë, me masnej edhe me telefonatat e juja, dhe të kuptojmë, realisht, a emrejtë të misionin për me sharu temën a jo. Do më thonë, është pytje e njërë, besoj që se cili pëjtë dëgjuzve dikon e ka një të e bukit pytje edhe pëmunohëm një mënyrë ose tjetër sonte me edhe me edhoni si loj manuali që është me ditë mu përgjigjën përgjithsi për këtë pytje se është e shpesht, është kontraverse, është e qëditshme, po më rëndësia që në këtë medium do t'ja dhujna maksimalisht hakun e mas në të shojmë ka pëna shkan rjedha. Në kure keni së mëramë herë si të pytje? Se dy qysh unë e kam një ndjenë që ja ka njës mu zhdu ka beden. Jo, të Ermal Pandur. Ermal Jabun e Shqipqës. Po, a? Po, o që shqipqa. Dhe më thonë, kjo pytje... Nuk zhdu këtë. Nuk zhdu këtë. Kjerë kanë me dorsht me provoku, sëherë kanë me dorsht me ngridi shka, kanë me bërë një që pytje që ka probleme në ndërtim. Edhe kanë me nëzit. Në realisht, thash, nuk u qëllimi i temësët, nuk është me gjithë përgjigjën e pytjes. Se kjo është gati e pa më shumë më gjithë, se pytja është e pa regull të ndërtume. Po është me folë për pytjen që parashtrohet shpesh, që ka po mendojmë na që posunohet me qitë pytje, ka po dojmë me, që po dojmë provoku ata, ka i kanë ambicjet, që ka është, që kanë pas qësaj pytje, të pak të në opinionet të tona. Që kjo kanë rrëth, përshtypit e mija rrëth qësaj teme, bështë të mijat. Po në regull, na do më thonë, qëllimi është me diskutu, edhe me këshu do më thonë perspektiven, edhe na personalisht se cili peneve që shi përgjigjet që saj se është, po thëmë, une personalisht e shërë gjithmonë është tendencioza dhe gjithmonë nuk shkohet mu vetë një katolik, që të pytit do më thonë katolikve nuk e di që ja bojnë, asë nuk e di që ja bojnë do më thonë venet tjera, po i drejtohet një praktikusi të islamit në Kosovë,
Nuk e di bile edhe në Shqipëri janë të njohur. Çfarë? Vërtet. Do të thonë është e njohur në Kosovë, thotë se këto dy realisht kanë konflikt. Unë po ne me shumë me i shkon interesant me pas çit aftësi me hulumtu gjenezën e kësaj pyetje kush e ka bui para, kush e ka nisë si temë. Amë do të thonë pej aty momentet që ka rrjedh me çito kësht kuptimet edhe me çito shtrembrimet që kanë bëu temës, po inshallah domethënë do të ja nisim. Dardh apo do më janisi para? Po, shkolide, ka dhënë janisëm. E para, pyetjen para së më orë të vish tash hajtë të jelëshen i sy në cionit këmbë, që ka dhe më thonë, edhe fejë, me këshu është të hina pak në Wikipedia, në fjallore këshu da pak e mënua me hullim tu, veç ka është se kjo dje që më përbërje për me është e gabume si pyetje, e desha me ditë hajtë pak ma rafsh ma akademik, hajtë pak ma me fjallore, apë dhe me ditë ku është gabimi. Këmbë, në shumitën e sanëm se nuk është definicion të sakt, kishën disa definicione që po falëshim për këmbin, qaja që paka shumë pe pedalëke pe etnis, që është etnia është një grëpë shëqërorë njerëzish që kanë gjenez të njejtë, kanë histori, mitet njejtë, a kulturë dhe gjutë njejtë. Që kjo, e të këmbin në shumitën e rasteve, në diçka që është ma unifikume, është edhe ngritja nivelit, ose në nivelit për me qenë autonom. Vedia. Vedia autonome. Qa është autonom? I pavarën. Okay. Në mund popit, se kjo ka orën shekët në nëmet, është qështi politike, ku kanë doshë më do popit, me kanë të pavarën. Edhe në mund qësoj, ka orën dhe mund që kepi është teke ma shumë etnis, paka shumë, si në cion që api bike fjolla këmë. Edhe të feja normal pëdim, regla lidhja me Zotin, qëtu kënë definicionin paka shumë. A dhe në regulatike, raporti zët kryus, kryes, a dhe në tari mas në normal që ata e zhërëshin dikush, a dhe në kjo s'kot bëjbish me një ose me shumë, a dhe në raporti me zëta, a zëta, qysh, se e gjonë, o feja pagane që ata qoftë. Kështu që të dyat kanë që të gjenet fjale. Edhe kjo mi bo këmbë vësë feje, s'ko kuptim, s'lidhët. Kjo është si me honë këmbë vësë profesion. A dhe na jeti aktor, a është aktor i përpara, a këmbi. Qysh kjo? Qysh kjo më shkru në për ty me të apo pytjen. A je mas pari tifoz i Juventusit, a je shqiptar, a je i bregu djelit? Jam polak me priardi. A dhe kjo është dhe më honë, që kjo është ideja që parë në juve si gjakovar, a i një gjakovar përpara, a i një shqiptar. Qysh mjë vëllidhë këtë punë? Adhen e para që të ndërtimi, po nuk besoj që duhet shumë analizë në këtë aspekt, më kuptu që pyetja është të ndërtu me keq. Se për me mënej që se cili pak që mund me meditu e kuptojnë që s'bohën këtu, s'in, asë këndërtim, asë janë lamit njëjtë, asë, adhen, s'kanë një diçka. Veç me bo mësë me kun që diçka provokan me ta, i shdek si pyetja. E ta shë qëtu pyetja. Diçka po provokan kja. Qka po provokan, me qëfarë qëllimi më më botë të njerëz, qka po nën kuptojnë të mosat, adhen, është që kjo është për me full sën. Çto edhe në shmimë që çka hobien, çka po nuk kupton, unë mendoj se e para pyetja na është tani për arsye më rikthy pyetjen kontra, kështu shpejt, është më apo pse bën pyetjen drejt. A zoti a shqiptar? Mos e bën çfarë apo bën çfarë pyetjen. Mos e bën kumbia feja, po bën shqiptar a zoti përpara. Se në fund kjo merret me zotin, kjo merret me etnin. A dhe në si këmë, si këni. Unë e nështarë që dyta, kësha zënu ma shumë a muslimant, a shqiptart. A beden. Se tani me njerë pytin e dyta bëjnë, a ma përpara këshë martu një rome musliman, a një shqiptar katolik. Ja, pa u detajzun që ato pytje se masnej qatu, veç pytja në vete, s'ka të bëjnë mu me temën po, esenciale. A beden. Unë e veç të definicionit dardon, veç da është ta me po, shtu ekstra, me thonë që nuk pëmene që direkt të zoti, po ma shumë të musliman si praktikus. Për që ato du të me marrë me që mund të ukrejt, e porra, të na, së dhe mësë në Kosovë, du të me kontë vetishën na, kësë dhe më thonë, jo respekt. Ndaj ketë komunitetet tjera fetare, po të na dominuin musliman. Edhe të komunitetet tjera etnike dominuin musliman. Bosnjak janë musliman, tërsh të na janë komunitet musliman, apo të në rëmë të shumit janë musliman. Dhe më thonë, në Kosovë dominuin feja musliman, që ka përdu me thonë me këto? Se kjo nuk është diçka që u e për mea, o din që që nësë bëllove, dhe rëdhën bravo të ku. Po du me thonë me këto që shpesh synohet me këto a feja kumbi drejt për drejt islami. Po.
Atë se thamë edhe në Shqipëni na kena pikë pyetja e bojnë këtë pyetja jo. Në mokje bojnë në Kosovë dhe përshëllim është a je ti musliman për para, a je shqiptar për para. Që kjo është përshëllim, e dyta që edhe kjo se rënditi nuk shkën. Po. Shka je për para ty? Po dhe. A dhe në skopë, a je njëri a shqiptar për para? Po dhe. A për dhe në që këto janë të dyta si ke zgjedhë. Hajde kë fejnë e zgjedhë, njëri e besa më mëndru. Këto dyja të njëndra njëtë, qëka je për fora? Për dhe për kur, qëfar rosti të vynë ti mu prezentu që shta, për dhe? Jo, pëse për bojnë. Për dhe jo, për du me thonë, për dhe që se ta qënë kësi, du me thonë, ta ngritë si qështje, kur të vynë ti mu prezentu, kërkën, pëse kom po përves Labinet Tahiri, ta për dhe? Labinet Tahiri, Ferizaj, Komune, Kësoj, Shqipni, Kosovë, Bashki. Në në qëtë gjëtë është unë fund fjallina, për dhe? Po, ma jo, ma shumë... Po, du me thonë, përveç të ajtë... Për deklarat populliste. Që do mu prezentu që ashtu nuk këm po alo kërkan kushë përshëndetjë në labinat. Ja, jam shqiptar musliman ose musliman shqiptar. Se në prezentim kur nuk vynë që kja, beden. Se ti parimesht me gjuhë e kuptën që ka i. Që se s'ta merë vesh gjuhën, a beden, i su jam shqiptar. Po, du me thonë, në qëtë e këm problemin, pëse me pru, apet pëse me pru si qështje, kër është problematik më prezentim mas pari. Okej, okay, ja kësha dhonë një rejnë une, qaj kom menu dhe më bëmë pikat para se me ardha, a kujtë e dardha? Po, po, lirë, është. Apet, une kështë të ndërhyvi që të dardhani, okay. Une mas pari, e shëtë që ta problematike, mu buë që kjo si pytje në do vene tjera, për shembul, ko shumë musliman në Alger, musliman të Algeris, që janë shku në Francë. Mm-hmm. Edhe atina për shembull mund është me vetë që kjo dilemë mundet me konë për një musliman në Francë, me thonë, a më përpara je francez a algerian? Se ajo tani për një me ka konflikt kjo. Ose e vetë do më thonë turk në Gjermani, a je turk a je gjerman? Kur të vetë këmpësi me këmpësi, për shkak që ajo është musliman, mundet me thonë, aj mund me posë tozën e komplikume, a vëdhen, për që tu të na. Që kjo nuk u kon, realisht nuk u kon kur problem. Se ti ke posë do më thonë, krejt përfaqësues të feve, madje edhe klerin, e ke pas aktiv edhe në lufta qlirimtare, e ke pas aktiv edhe në gjitho aspekt edhe sferë tjetës, i ke pas aktiv duke mos u përjashtu pe i kushkafit, përveç klerit edhe komuniteti në tërsi, du më dhonë edhe muslimant edhe katolikt, edhe gjitho fe që ka qenë, du më thonë, mrena shqiptarve, nuk e kam pas qitë problem. Edhe, përdu me cikë njësan interesant, kjo fjolla që thuhet si popull kena shumë, kena fetë ndryshme dhe kena tolerancë. Do të thonë tolerancën, edhe pse e di që është term teknik që toleranci bën që do të thonë unë po dominoj, e tani kam tolerancë, por vetëm më di që përderisa na shumica dërmuese në Kosovë janë na musliman. Shumica dërmuese 96% janë, apo den. S'pëdi apo na fare fjalë më të madhe se shumica dërmuese. Sidoqoftë 96% janë dalë vullnetarisht njerëz si ja ka obligu, do të thonë te feja që mund të më vendos. Pa se di Saudia ka më shumë pas atë. Po, të. Arabia Saudite është dhja e me të mësi, me përqindje, kast madhë, do më në Evropi nga vendi maj pasër fetarisht. Shumë interesant, informatë interesant. Në Evropi nga për vendet nashtë ashtë Vatikani. Për musliman po, me në Evropës, me përqindje e mas shumë të musliman. Pa, interesant. Edhe do më të pasërët në kërësht, fetarisht. Pse? Po ta mërmenja. Ska vlo, ju s'po ta mërmenja. Jo, pse, po ndodh, jo. Me s'pe kam referenzën, s'po këtë dojshë, me qitë në muin, që ne? Pyta e mo, pse vlo ndodh që kjo, të na, kur e shohem që, do më thonë, ki musliman me ema na beden, po t'i kundështon kitë parimit e fejtë. Këtë tash tem tjetër. A bën ruje. Po rrin an tem u kry. Po, ruje veç pak se duhet më kthyç aty, a beden. Duhet pa tjetër. Se kanë herë neve edhe këto në mëna e pota më thonë që më vynë, inshallah kena me diskutu si temë, do më thonë, shqiptarët krejtë, ose më mirë me thonë, do më thonë, ata që pretendojnë që jenë musliman në raport me islamin, qëfare janë, do më thonë, kush është u inaj dë balë, si kategorit njerëzve, nda islamit edhe qka qysh i qasën që ata, për shemë dhe ki dikën që ashtu që thotë, unë musliman jenë, po spajtona me një dhejnë 501 pej regullave të fejsa, për din. Do është ta me thonë që ta, do më thonë, që ke pika e parke, në Francë, Po më nëjë pi veprimev ma që dëtshme që e këmë po të na me festu shkull, Bajramin, po ja vlo, është mishin e dirrit po. Do më thonë, kur gjë më zbuf që ato e kanë fort kështu problem po. E tash i kohë kjo arsujet e vjet apo apet, po thonë, e lujna diskutujna okay. Masnej po, a ma e pis, apet sa apet o pis e identitetit apet, po do më thonë që pa, s'pe më hojën e këto po, në regull, pika e dytë është do më thonë, unë më nëjë tash to me lujna është ta pak ma në fund po unë më nëjë që agjend anti-islame, ose mi thonë islamofobe, dhe më thonë dikush e ka agjendën ashiqare kunder islamit, e shtin që të pytje
se do më thonë na derivun, ma di halo nuk jena të di që është musid me pavarësi, fatkecësht, në unë derivun jena konë të pushtu. E qitash, do më thonë, vazhdimisht i konë të luftu me një armik specifik, për cilën nuk ka pos shumë interes mu identifiku me fej. Mm-hmm. Po interesi u konë mu identifiku, na jena shqiptar, ju jeni sërb. Për shkak që iso ju jeni ose bugar, ose qa do me këndë pej prej uzurpatorëve që kena pos probleme, si këmb, është fjolla. Historikisht, ty t'ka vyt me u paraqit që ashtu që kjo është identiteti, jam, ti ki identitetin tënë edhe na duhet mu dalu me diçka. Amo në momentin që najna të full shqiptar me shqiptar, pse ka nevoj me vetë, do më thonë dikën, unë përmene që është agend që dikush me e pozicionu që pa tjetër që të dyja kanë konflikt. Që kjo është, unë e mene që kjo është agenda, me shtin konflikt diçka që ka s'ka konflikt pa, realisht. Tash, ideja realisht është edhe një tjetë që e lezesha para të dite në kitë pjesën pas një menë shënë dëmëdhjetës. Mm-hmm. Historinë në gjallës dhe mësë kjo pjesa. Dohë shumë historike, po ka një lidhje me që ta që përforim na. Është koha që na e këna një ishti tri, nuk e di sa e di mosha e rev, e bëjvish një rifreskim të ngjarjeve për këta 90 ose 2000 të këta që mund me smedit si ngjarje. Është koha Rankovicit. Koha Rankovicit e rovë pe luftës dytë botërore një Jugoslavi. Rankovicit ka qenë ministri i jashtëm i punëve të mbrendshme të Jugoslavis në kurën e Titës. Edhe shqiptarët e njohin si koha Rankovicit, se ka qenë ku a i konë shovinist, kështë nacionalist tipik sërb, edhe masaj ka bërë shumë presion të shqiptarët. Qash qa peridhi me temen këtu është që a i ka synu me bo një presion shumë të matë të shqiptarët për mu shpërngu në Turqi. Edhe ka synu ata që kanë doshë me dollë në Turqi për me dollë ma letë me bo këtë me dollë atim pa probleme shumë, i kanë detyru mu prezentu si Turq. Edhe njërë ke periud, ka dokumenta për këto, ka njërës që din që e dokumentojnë shumë historian shqiptarët, Kosovës, Shqipnisë, besa dhe Sërb ka, që e thujnë këto. Edhe këtu ka orë ideja e parë që më së prezentën i tërqë, apo dhe më së prezentën i tërqë, po prezentën i shqiptarë. Edhe i ka ndonë shumë shtyse këtë pjesën shqiptare. Edhe këta shqiptarët e Kosovës, një pjesën modë, kam posë nevoj më prezentu në ashtë adhë si tërqë, se në hem për me boqit me dollë ma shpesh, ma letë në Turqi, më bortë atje, edhe ka një tendencë modë, kam dollë një numër shumë madhë, ofër 100,000 veta, jenë të shprëngullin që atë kohës Rankovicit për Turqi, njëhet si e periud, kush është maj vjetër, kush kona i gjyshë së rajsen, mune mjë kujtu mirë, për referens, libra është njona për monografive për Adem Dematin, që është burgu i pari dytë që fori për që temë periudin e ti, e ta që të njës një farë ideje që islami për identifikon këta si mbetit për andërisë së mone këtu, apëten, edhe këta lypë më dollin, po du më dollin bazë që kjo anti-islamizm, është teori sërbe. Një Jugoslavi është teori sërbe. Kje ka orpi sërbe. Ata kanë dosh me e bo, qitë presion, që këtu më menu që ka një tendencë, që këta që kanë metë këtu janë tërqë, edhe du të me shkun tërqi, edhe kush dhe që identifikohet shumë e islamin, është identifiku, bre praktikust. Familje që e njoft, familje që e njoft me fetarit madhe, kanë posë presion shumë atë madhe. Shumë atë madhe, nëse jenë qujtë shqiptarë. Edhe ka për e tyne që kanë pranu më qujtë edhe tërq, më u largu pak peshti presioni. Mm-hmm. A përten, që kjo është në që kanë do viteve, të kanë zoha, penimin që në 44, dhe në 60, në 60, diçka, kur është rarë në këvici, 63 në dohët, karo e ka largu tita ato, dhe ka orë një farë ku e pak ma e qetë për shqiptarë të Kosovës, e tani këto edhe kjo rryma e rej komunise që ka orë të shqiptarët, ju ka konvenu që kjo, me zbejnë tjenin fetare, ata se kanë posë për shenim islamin, edhe krishterizmi në nësaj, po krishterizmi s'ka qenë problem të nasë, ka qenë umri vogël, atër ju kanë gjuvish muslimanve, ne më nësoj thirës, që ne ju nga konvenën me konë shqiptare, sene, se këta që jene individu me shumë, me si që kje konë tendence, nështë ta ka posë dhe shtirë të tërë gjeshte, atër ne kanë shtirë, kanë bo masnej mitje, gogolja tjerë sa dush, po ideja në gjenez njës që kjenë dinja shqiptarve, që nëse ti e shumë fetar, kjenë dinja të zbeta nacionale, edhe sidomos në Kosovë, është peq soi periudhe. Kjo është përshtypja e mëdha. Kjo është analiza e mëdha që i kum bë kuvet fundit kur i kum këshir. Domo pe periudhë Stankovic ka lindë si ide. Tanë kanë marrë ta komunistët tonë shqiptar e kanë riadaptu. Mhm. Nga vetëm se normalë pas shkut po një kish cof si ide, se sa kish për sa kishin përbi popullata, masa. Tanë ka orkia. E, masnetë na
rrymat e komunistëve, kush nuk e dinin kod 2, titiste edhe enveriste, ne kena thonë. A dhe njerës që e kanë. Ata që jenë mojtë për Shqipnisë edhe jenë kanë vishë për enverit, komunizmi, komunistë, po për verzioni enverit, e kanë lidhë me nacionalizëm, edhe këta që jenë kanë për Jugoslavë, ma shumë, kërësura, a dhe nuk kanë në rëndësia së kumë, e qëta, këta së në mëske pjesa enveriste, këta e kanë fru halon ma shumë. Se Shqipnia e ka hek në gosë qëtë vite pak ma vojnë e ka hek komplet fejnë pej jetës edhe ka botë paliqme. Do më ndërru njerë që kanë pretendu që jenë fetar, qëfar dëllë e feje që është. Edhe ta komunitet e mveret që jenë Kosovë e kanë readaptu që teorinë edhe të nëzitën pak prej soj, po thashtë si lindje është pej kohës Rankovicit. A dhe në më stinglën të se këtë i kena po këtu fundit levizje, kjo është ideja sërbe, a dhe në për gjithë shka. Po, ideja është që tu ka fillu që kjo me bote, se kjo është në Kosovë të kësumë shumë. Maqedoni jo, e dini dhe shqiptarët e Maqedonisë, që feja është njëna pisana që i karujt shumë atje. U kom prej elementet kryesore. A dhe në shumë pak, ki edhe ata që janë atje të komuniste, pa janë shumë pak. Kryesisht, edhe lajkët në Maqedonisë, shqiptarët e Maqedonisë, e veriut, kështë për përmjësën e emin, e kanë dhënë shumë zërë që me di që edhe din ata, edhe mi vetë që të pohë dhe më feja kënë një me perasyu me ujtë, se ta din komunitet tjera, shqiptarë në Maqedoni jenë pëthuj se gjithu këna. A përden ortodoks, janë të shkrim në shumica shqiptarë ortodoks në Maqedoni, janë të shkrim, janë 2-3 veta që janë deklaru tash rrisa shqiptarë dhe kanë kauzën me këthyu dhe ata tjertë që janë të asimilium në Maqedoni. Shqiptarë, po që kanë bjetu shqiptarë në Maqedoninë e Veriut, janë shqiptarë musliman edhe din që kanë buroj. Në Kosovë kanë ndryshu stata. A përden se na nuk kemi pas pejtë krishterëve s'kemi pas ortodoks. Edhe shkrija ja kone shtirë më këthy atje, kemi pas veç katolik, edhe ata e kam pas 5.000 të sërbë, po thamë kushtimisht që në kone armiku jonë, edhe na, kështu që neve s'na më kasenu asimilimi në baza fetare, se ka edhe në rajonet e Kosovës, ka shqiptarët asimilum. Më kasta të vetë Gjakovit që e në këta, për të ndohë që në kone shqiptarë ortodoks, që e ndarë mas në e rëndita në edhe në asimiluse në Serbi, po du me thonë, ke vish një, mi e dhonë një sujet vëgël, një ngjarje vëgël, historike që ka ndodhë, ka umu mendoj që ka orë që kjo, se kjo nuk është në popull, në familje të në ngushta, në rrethonat të ngushta, dhe më honë edhe të andi ma fetari sëtë, nane ka posë me mbëles, adin, ose gjyshin e ka posë me mbëles, babën haqji, ose e ka posë fetare, ose diçka, adin, nuk ka konë të populli, po ka orë të qëke të ushtri, edhe të qëke këshe elitë komuniste që konë atë ku, së dëmës të AMV ista, tani masë në ju ka përshtot të tynë të tisave, jenë unifiku gradualisht që feja ka ka një diçka e dëmshme, po me shkumi thonë shqiptarit Kosovës, që konë shumë fetar, që feja nuk është, ajta ka bo veç heko, se na e dim jo, një tjetër që është në 44, 45 dhe 46, 7 është beteja e Shaban Pëllurës në ashtë emën e njohëm, apo këtën, është një levizit që konë këgja shumë, edhe është një fjallim që e monë këndër levizit komunistin atë ku e monë në Skëndëraj, furin dy parë besa, furin edhe Fadil Hoxha si përfatësusi komunistin atë ku, mas në e merë mikrofonin Shaban Pëllurës dhe furin, e aje identifikën njënën pengesa matë më loja të komunizmit, antifetarizmin. A vend bëri drejtuar Fadil Hoxhës ky është i pafej vllazën, apo ky ka dëmën asnjë rinos pe feston. Që është fjalimi i tij jam kështu kurrë. Shaban Pëllusha ka pasur 20.000 ushtar. Veç po domethën vedi e ka qenë shumë lart fetare. Që i kanë përgjigj për boll kët fota të Jugosllavisë. Se për ndryshe tita kët barrikadat e Jugosllavisë i ka dërguar Drenic për me rrethu Drenicën edhe me shumë me thy lëvizjen e Shaban Pëllushës që shoqëroi që konse e ka rujt pe gjenocidit në kut mëdhe. Çatrajën që ka pasur me boll gjenocid e kështu çapo domon koni vedije shumë në lartë fetare, po me i thonë direkt, ja në emën të komunizmit, ata ta këshin këthysh Shaban Pëllusha, jenit pa fej vishë largana. Edhe kjo u konë, ka gjaj fëqeshme. E tani, për mëthë këto jo, po i kanë thonë për ndirja nacionaliste. Vlo, për në thujnë atje, mësë për në qënë Turqi, mësë për identifikur si Turqi, ti mo e thejnë, po thujnë jam shqiptar, më hu e pakto, rritë pakto, edhe tani, gradualisht, dykur që ka po një në vedorë, ose më hëj, e tani, qujtë edhe kalon sy që, a, kjo është pak antifetarë. Antikomtar. Po. Edhe mase ka orë çky rivalitet te na si popull. Kjo është veç përshtypje em çatu sa nëse e kam prezantuar veten edhe te emisioni 2 ndohet kam pasion historinë dhe ka rish fletoj këto libra të historisë an edhe i kam pas këto që an si rjell e deta me bosh koni lidhje. Nuk është këtë temë sotit. Sot po bëhet se kena lëkë me bë, se nuk kam pas lëkë me bë. Kërkosh për këtyna s'ka guxuar me thonë haptas, se në medrese i kanë mojtë fjalimet, ja ka lëshu në atë ku bashkëtia islame këtë objekt edhe konë shërbim, e në atë ku kërë kanë dosh numër të njëzëm për kauzën e përbasht, nuk kanë dolë kash hapton.
E tash u bë kryetarisht e hapën shkëmbësi. E pash, njerëz që ndikun prej kësaj nuk e din kronologjinë e ngjarjeve. Thjesht kanë një çështë që e kanë prirje që fetar nuk janë shumë shumë kombëtar ose nuk janë shumë patriot apo thon thojza. Tamam. Unë ndaj qësoj fjole, ishë tashim të i vizatu këtu tre drejtë kënë qa. Une e shë të më thonë, një grupacion i vogël i njerëzve që edhe sot e mojnë qatë shtafetën që unis pej mëte, për qëtë problematik, e shë të më thonë popullën e gjonë që nuk janë një fort për këtë fjole, po qarkullon mesën e ty nëse do këtë edhe pytje egzotike, është interesant kështu, abëdin me qëtë si tema kja aja, se veç do këtë që bëbala vashen dy senet cilat, realisht nuk ka vend u ballafaqu se njëna hin nër tjetrën. Qëtash që kjo ke një pipika që deshta me diskutuane, edhe ki kategorinë e tretë e njerëzve që e ka qitë bindje, që do më thonë nuk ka, në mes këtyne dyjave nuk ka konflikt, edhe duhet me e luftu si koncept, edhe duhet nëse është e mundën, edhe me zhduk se s'ka vend. Të paktën të na, si musliman që ke nuk është problematike reale që më nëshme gjithë, as në libra, as në identitet, as kur gjë, për shkak se domthon kumbe është diçka me ajet kuranor që Allahu na ka bëu popull, edhe fiset ndryshme për mundjov ndër mes vete. Kjo është domthon kulturat e ndryshme të njerëzve janë vlerë edhe janë nimet mirësi Allahut që ja u ka dhënë njerëzimit, si ka bëu krejt kët më bëu suedez ose kët më bëu amerikan. Po se ka amerikan. Kazat miksumjen. Kazat miksumjen. Si ka bëu domthon kse japonez krejt. Amerikan janë çës. Koktel, më falë. Koktel. Qatë hushni. Skatër. Më falë një shankista, nuk ja u bëj këtë. Gjuskarot. E interesant është, do më thonë, që shtu zakonisht, për qëto tema e kena fatkecisht, e kena nashta adhe 1% me adhonë shumë dardë, po 1% e njerëzve e inteligencist përgjithshme. Kosovare që e qëtë qëtë pytja, vëdhen, e qëtë edhe e qëtë mënyrë së provuse, si që shka edhe në emisionin me Hoxhën Shefqet, e 99%, që kjo është menimi jam, ose ajtë përlora 98%, është që nuk është relevante për ta kjo temë, se realisht nuk ka bazë, edhe 1% tjetër që rrën si na, për shemull, që rrën me një gatishmëri të inteligjencisë, me u përbohë me qatë 1% tjetër, edhe masës mi aspegu që kjo është artificiale mos me pranu, vëdhen, nuk është agent, pavarësisht me ose pa prapavi, po është do më thonë iniciativ edhe shtirpe, se duke prodhën kur gjakja, bëdin. Nëse prodhën diçka ka me prodhën konflikt të pa nevojshëm, të pa dobishëm, i cili do më thonë në fund, masaj gjithmonë ka me prodhu që se përfundime që do më thonë me pas në dasim në mesin tonë, e që realisht do më thonë edhe kur keme pas uzurpator, po dhe tash në avyn me pas unitet për me i largu këtë që ka kërë negative në Kosovë dhe në Shqiptarin përgjësi. Dhe ishtë avesh edhe një element me cik që e kom pregadit me përmen, është që feja e përfshin kombin. Dhe më thonë, njona hinë nër tjetërën në koncepte. Pse po etnin? Po etnin edhe kombin edhe këtë që tu, dhe më thonë, qështë dhe që e mërtuhët që ka i përfshin se, dhe më thonë, në fej njëhet është një institucion në vete, ka emni në orf, URF shkruhet, shqep, arabisht uhet urfapet. Jo, me ajn është arabisht. Urf. Ja, urf. Po do të thonë se kanë ka nevojë mi thon shkrunjat. Urfi është tradita. Edhe Islami do të thonë ka shumë respekt për traditat e vendeve edhe e ka kultivu këto. Edhe do të thonë ka punime shkencore për këtë aspekt, edhe është tepër e rëndësishme mos më humb kjo se kjo është vlerë. Dallimet ndërkulturore, do të thonë çysh njerëz e jetojnë jetën, çysh martohen, çysh fejohen, çysh vdesin, këtë qëtu ceremoni, ku ka aspekt fetar, e respektojnë muslimon gjithkon, po veshja e dikujna në Afganistan edhe veshja dikujna në Kosovë ka me dalu për shka kulturës që e kanë. E që kjo është e bukra. E këshyra një kanadez, e ka një kanal në YouTube shumë interesant, edhe e kishë qelë temën Why Russia is so big? Pse është Rusia që ka që madhe, edhe kishë hido vene muslimane që janë pjesë të Rusisë, e qëtëke e i bëjke krahasimet për shemë dhe shëke Moskvën, e krahasojke për shemë me Uzbekistan, edhe dilke si me kun krejt popujt ndryshëm, që realisht dhe më thonë, ata halon Rusjan, edhe Habib Nurmagomedovi e prezentuat që o Rus, edhe i bën ato krahasimet e veta interesante. E interesantja këtu është që, dhe më thonë, kulturat e ruin vlerën njërzore cilën nuk ishduft me mja nënështru, të një
një ideologji edhe me thonë tash e, tash mase ti koke i filan feje, ti tash dush, mu duk njejci, ata të njejt filan venit e kështu më radhë. Do më thonë që kjo është një pisaneve që ja huqim edhe na, si praktikus, se nuk e kena kuptu që islami ka që ka që respekt për urfin, ka që ka që respekt do më thonë për traditat e vendeve të ndryshme. Andaj që kjo është do më thonë që e pika që ka deshta me cikë është që tradita edhe kultura edhe etnia edhe kombi hin detyrimisht do më thonë nën patronatin, nëse guxoj më thonë të fes, që qitu sene do më thonë një sqaru edhe se cila e ka venin e vetë edhe mënën shumë letë edhe në realitet kanë bashketu, po kanë bashketu që ka është e mira këtu do më thonë se na gjithmonë po do të me i kontekstualizu senet me Kosovë edhe me shqiptarin përgjithësi është muslimant, shqiptar e kanë jetu qita shumë mirë. Do më thonë, në përgjithësi nuk kam pas, qito dyja nuk ju kanë konfliktu kur. Nuk ka thonë aja, tashune, masë jam musliman, unë e përbëj qita kundërkohë mbetem, se gjithmonë qito dyja kanë bashkjetu. Po thonë, para aste ekstreme, po do më thonë, na përfunim për mazhurantë. Edhe një diçka që është interesante, në pjesë, prapër shtisëri, jo që është e gotë sa herar, po, të fërmimi kombeve, rindasin konë nismetart e fërmimeve të kombeve, sidomos në Ballkan, edhe që është unike e rindatëve shqiptarë, është që nështë ta përshka këtë ledeshmërisë fetare që kanë posë shqiptarët, të na është ndërtu kombi të mos u identifikun me një fej, që nuk kanë do të sërpt. Sërpt e identifikujnë kombin me fej. Pa. Ata thujnë për të qenë sërpt dhe në fullë sërbisht, me posë për jardhe slave, jugoslave, edhe me kanë që shtështu kulturën ty në bla, mitet, bla, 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 të sanë tjera, edhe ndërtu edhe fej ortodoks. Momentin që ti je katolik, ti je kroat, momentin që je musliman, je bosnjak. Dhe mëha, ta e kanë do këtu si popull, edhe kanë ndërtu edhe kanë pos pjesë të fejs. Tërsht e kanë njejt, tërsht e kanë njejt. Momentin që ti nuk je musliman, e kanë problemet pra nuk ata si tërk. Apo të në rindas tërk, gjënë tërsht, kër e kanë ndërtu kombin e vetë, e kanë ndërtu edhe e kanë bosë, kanë mund me hek, e kanë qytë identitet pjesëve të fetare, islamin. Edhe së mund, dhe mëmë koplet tërsh, ortodoks të asimilum në grek, edhe grek mësliman të asimilum në tërsh, tërshi kër është bo një farë shkëmbijin me s'yne në një farë periudhe këhore, që së se kanë pranu, grek të kanë njëtë, bi fejnë e kanë ndërtume, ata që s'kanë qenë fej, edhe i kanë asimilu dhe shumë nacionalitit e tira që i kanë posë ortodoks. Marë valinitas që të shqiptarë, ortodoks i kanë asimilu dhe i kanë konsideru grek, pëta musliman i kanë masakru në lutat e tyne që i kanë posë në atë ko, kërësisht i kanë gjdu, i kanë dëbu dhe që atë qofë që i kanë bo, po kërësoria i kanë panu dhe nacionalitit e tira. Edhe tështë që i kanë ortodoks, që i kanë posë me në koshion diku dhe i kanë ortodoks, e kanë panu si grek, nërsa muslimani kanë përzonë, e kanë rindasë tonë shqiptarë, e kanë lokit pjesë lirë. A përdin, u konë një ide, që të u të ka posë nëjnë froshe, ose nëjnë froshe, nuk e di njënë pjesë një dyve, që konë a bënë me konë, për me konë uninke, shej letë që jenë shë në Shqipëri, Bektashit, më falë, me konë fezërtore kumbit shqiptarë, për numëri ka qenë i vogël, edhe ka posë logikë më po, masë nëjë u cofë si ideve si titullu konë, po në sens për edhe i kanë unifiku. Nëse edhe ndërtërsinë e tyre dhe gjithkuni në janë mënumi unifiku edhe në mend çisoj në shtatë Pashkëvosa ka shkuat vargun që tash dikush po e ka shpërdor për saktësisht. A din leni këtu kuptimin që nuk jemi të kop kit vinë ndërtimit të kombit mbi një the unike apo din. Edhe që kjo thash vetë si ngjarje sikë të nash veçanë se ka kombe që janë për shembull në Angli dhe çfarë Irlanda me kanë probleme. Pa. Ata janë edhe kanë në momentin që ti bosh protestant, ai s'të konsideron irlandez. Sakt. Po, domethënë ka tamam identitetet e ty në kombëtare kanë tepër shumë lidhje me edhe me fetare. Po çfarë? E na përni me që kjo tash u bë pak tim tabu që na jena tolerant për gjithësi, apo den. A më përni me si këmb shqiptar që kena ditë me bashkëjetu me lloj-llojshmëri të feve jena i veçantë, na shta kollë dikon tjetër. Po kollë dikon tjetër, po kryesoj edhe na këna po. A mos është tipër vjen, domethënë është veçantë. Po është domethënë je unik. I hen domethënë kategori qenonit unik në krahasim me domethënë popujt tjetër ato që kanë në serb ose janë nismëtor, sa të mundë kotë ran shën. Po. Kumbe, po nikosin kon. Ana jena pe pumbë të para që i fundi të liru. Kaxhamati. Po, saktësisht. Lav. Jo, mos e jo
po më ne e trajtu të aspektin historik o të në vazhdimisht që kam shkeken menë është që i thujnë atë shqiptarët edhe thujnë një thonjë të arspedi ka e kohë preordin po pa të ordhë dhe më dhëmë pa hungër hudër nuk të vjen era tash mu veç kështu më ne peqosjes thunë a jena fajtur na si musliman që edhe që kjo pytje buhet abeden se tash panvarsesht ata qëfar qëllime kanë abeden, pytje o bu kanë mujta me t'i buhet do pytje tjera abeden, se nuk është po du me thonë, kjo është populiste dhe për një me qënë plungon po kur gjema pak plungon nuk qojnë dësene tjera, për shambull martesa me grohe abeden për du me thonë, kanë material që mundën me t'bu problem si musliman që qesin pozita që dush me sëqaru gatë për diri sot sta e pa i hapsiren mu sëqaru gatë të gjithë ki mu konë në defense do mu të dush mu mbrojt e kur po mbrohëm tani po dina mi ahu të shumë beden. Po mene që kjo qasë jam do mu gjithë të mbrojt rruje jo gëm na musliman jem dhe shqiptara beden. U mene që kjo atë do mu dhëm kur po dolin pozit mu mbrojt po problem tash pikpom jam është që kena dhën hapsiren do aspekte për shemull frek e kom menu që të qështjen që të Skënderbeu beden. On kena qu plungon shumë, apo kupton? On pa nevojë. Po te pa nevojë, me nevojë çdo që tjet. Tu e pas parasysh që populli on nuk i, çu më thon, nuk i pranojnë dosane shumë lehta, beden. Se për shembull ti ke në Shqipni, e ke atë fatos lëbunjën, hopta se do të thon, ta do të ta çon poshtë, apo kit do të thon mitologjinë e Skënderbeut. Mund të thotë kjo me të kjo me të s'është mirë, o mirë, apo kupton? Edhe apo ca apo në Shqipni i trajtojnë shumë normal këtë çështje. Edhe pse po them kushtimisht apo den për ata ish dosh me kon pak më nxehtë që tim se më të lirë, domethënë nuk kam pas luftë kaqja më të, don kam pas luftë me menu për çetop edhe. Tash për shembull e trajton temën e Skënderbeut apo den. Po ajo hero vëlla. Apo den e pranove ti se pranove ti ajo është hero, mos e mohoj çeto. Tash Islami vëlla e ka pranu, tash nëse jam gabim përmisëm në dyt. Islami e ka pranu, domethënë mëna që dikush mi thonë diku i zëtë, a beden, Islami nuk ka muhu që i ka zëtë tjerë, për ka muhu të drejtën edhe meritur në adhurim, a beden, se dikush e ka zëtë Budën, dikush e ka zëtë Ronaldën, dikush e ka zëtë këto. Për diri so, ndaj qësa i qështje nuk është Islami shumë i zëshëm, po veç me, të më dhonë, me një shmërit Allahut e kandrejq, nuk e meritën adhurimin kërkësh për qëtën e zëtë, a beden, se si ka asë cilësit, asë tjere tjere për mukon zëtë, a beden, tash na e kena bu halo problematike në sen që është shumë e thjeshtë, a beden, a mund më konë dikush hero asë mundet, po a mund më konë hero, që së është hero i ju, të është hero i dikuj tjetër, a beden, të qito mëse më hë, për do më thonë, vështë qasë ju temës, pak ma, do më thonë, aspekt subjektiv, që ka shpo ta me thonë njërë për njërë. Unë vështë të Skënderbeu, unë problematikën kryesurë, kitë që ka do shta me thonë, është kena dhonë hapsirë, po, me në ngucë, a beden. Çikja do të. E vërtet, e vërtet. Jan kon tema që as nuk kam pas nevojë më çel. E dyta janë tema që vin me një nevojë caktuar. Herojt historia nuk i nje. Shkenca historisë. Nuk i nje si subjekt, ajo fol për figura historike, fol për njerëz, nuk i nje. Herojt tani më thënë i njohin ideologji të ndryshme. Apo den, unë jam fetar, kam besim, menaj që Omeri kon herojoni, ky herojoni, aj herojoni, atin bos vebrat që ka bo për idejnë tem, për kauzën tem. Edhe, këtu jenë në masaj në borë qysh, rindas të kanë përdor për me tregu një asë, një diçka, bilet e ndërtimet e herojve të kombeve, për kombe, dalojnë për shembull krahasu me të religioneve. Sko të bëjmë e islamin, po me kretë, pse që ka të dalojnë? Për shembull, shumica italianë të kanë Garibaldin, krye herojnë këmëtarë. Amo sët një italiani thjesht, ka vedije matë madhe këmëtarës e vetë Garibaldi. Sa i ka qenë ndërtimit të qasaj që të shteti. As ka posa një farë ambicje shumë madhe në këtë aspekt, po hajtë përthujmë që të që, ka njës. Ata kanë gjithë elemente qka quët dhe qka që i ka unifiku një periull kohore, ku kanë unifiku shqiptarë dhe një periull kohore, edhe është marë, për shembull, lidhja e Lezhës, si princat e Arbret, si diçka që një mbledhe që një mbledhe pak ma shumë ma të unifikum. Dhe mon, ka pos mbledhe para asaj, për një mbledhe princat e Balkanit. Ka pos Serbe, ka pos Melezeze, ka pos kë nacionalitit e tjera, edhe shqiptarët të. Një mbledhe i kanë taku një etnije fetare,
përbol në kundër një etnisë tjetër fetare, që nashta ata janë kon shqiptare, tani ka posa të turqe, ka posa sërbë muslimane, grek muslimane, atën pezojmë, edhe, po këtu janë ndërtu me qështë që e kanë morë të elemente, këtu janë tema që në esenc, hesh nuk duhet më qelë, këtu janë shumë individuale, dhe. Mm-hmm. Apo den, edhe këtu kushdo që i ka qelë prej komitetet musliman, në individu të zaktum, është, unë besoj që e ka po për ignorancës, për mësdijes ma të thejnë të një qështive, edhe s'ka pas nevoj me ngrit kauza se kërk kush, as shqiptarët që e kanë krye heroë, mund e pasë që të dhëtë, edhe ata që mund e se me konsideru heroë, Skënderbejnë, ata që e konsiderujnë heroë, Skënderbejnë, nuk thujnë, unë ho buk të adje i ka lot dur, Skënderbejnë, mi lo anë dhe sëta jo, a jo, a bëtin, nuk e kanë këti ide, a ka mor të hret aj, ta s'pë marra sëne, se kanë këto, a bëtin, ata e kanë lidh, si një diçka që për jetë por, kanë lidh dhe princa të orbrit, edhe nuk ka nevoj, këtem nuk shërben sët, në asë njënin të apërë nuk shërben, edhe është totalisht e panevojshme, po, kam po, të pytje e nga që e kena temën, a feja kumbi që bëhet pytje, no? Për mu problematika ose kje pytje nuk ka orë në temosa, nuk ka orë push në temel, se s'ka nevoja. Po, që to thasht po, tri grupet e njerëzve. Po, nuk të kam bërë njerëz në rrugë, në shqitura, e vëllë, vishqife, ta vishpë du me të vetë, a feja kumbi, s'ma ka bërë kush. Problemi është se ka orë prej njerëzve, nalt, po thonë kushtimisht, për ata që kanë hapsira mediatike, po. Ose për ata që e ofrujnë hapsira mediatike, të mund vetë prezentu si ta ka bërë këtë provokative. Po. Edhe kjo është të më spos, shpesh se kje kujna i ka bërë në funditës. Njerëzve që ju ka bërë, se kje media bërë, unë t'i kalëzëj, ju ka bërë Shefqetit, Gzim Kelmendit, edhe t'i treho gjelarve tjena është ta. Mm-hmm. A për din, nuk në ta në rrugë, sa mujnë me ta bërë këto. Qëtyne që ja kanë bërë është se, ku mi kapë Shefqes, nej është tori që kës, s'kanë mujnë me thonë që s'ka kontribua, nej, oh. E ku mi a qitë njënë që kës sësh bashkë si këtë tjetëri që ka luftu e ka të est, a din, hajtë janë zirë një brengë dikun, hajtë të provokojmë dikun, a theja ku, mbe edhe, unë gëzohan shumë që se kanë arritë atë qëllimin që kanë ndonë në vëmë e sakë, po pytja si pytje është pytje që apo dojna na, po besaj edhe me i vidisu edhe monsën që përna ngojnë edhe kajtë, me kuptu që kje pytje është ndërtu me gabim, edhe ko tendencë masoj, kush dhe që e bënë, ose ko tendencë ideologjike, ose ko tendencë komerciale, dhe në bo dhe virusa, dhe në bo tem, dhe në bo të modë dhe këne, edhe miftu dhe pare, kur gjëma shumë në ko masoj. Okay. Mirë. Aja, tash... shka pike, na? Jo, ja, pike, të e dhe që është dhe, që zgudzoj na me qitë pike. Jo, une veç është mirë me hopë, dera u kone hapë, dhe që mi u ka du që e është e hapë për telefonata, 045-106-004, kush dënë mu involvu për mes Viberit, monet edhe në Viber me në thirë, kush dënë me thirë kështë në linjë të kësore, është i mirë sa ardhën, ose e mirë sa ardhën. Tema për cilën po flasim është a feja a kumbi, a është vetëm një provokim kjo pyetje, a ka realitet dhe temat të ngjashme që janë të lidhta me ta. Që unë e mendojsha për shembull dosene në sy të fetarëve, bëdin, janë shumë matrona se dosene tjera. Tash, bërin fije që jam të dosh me thonë. Yes. Të lënë qikaq, edhe hitë të folim. Dësane janë më mirë, dësane janë më keqë. Po, jo, kjo pika, bëdin. Qa për du me thome këto është, për shemull, ajo pjesa e thonjes, Leni Kisha, Gjamia, se feja shqiptarët o shqiptaria, dikush, për du me thonë, mund është mu munu, mi jep ka hitë mirë dhe qysh. Qëfse je njëri që mund është me arsitu njerës, për gjithësia, bëdin. Edhe këshyru mos me bo problem, të më dhënë, unë e kom një Hoxhën Shefqet që të i kaj se ka pos qëllim këta, e ka pos qëllim që jo konë diçka tjetër ma madhështore njëherë, hajtë të mirë me qata, betin. Të më dhënë, edhe pse parime është problem, shumë, arsyja për me arsitu, të më dhënë që të veprim, është ma e kuptushme, se të më dhënë, nuk po shumë tendencioze. Po, nuk ka tendencë shumë me bu problem so ko e para, në mund a feja a kombi. E se tash për këtë poezin e dytë proza, që a du të me konë kjo, Leni Kisha, Gjamia, poezijës. Dhe kjo gabim, apo kuptan? Po. Dhe kjo gabim, apo kuptan, se kjo e si me thonë, Leni Kimia, matematika, se shkenca e shqiptarët e shqiptaria. Po. Kur farë kuptimi, apo kuptan? Po po kuptim na thonon tëm vëlla. Po me sa do sa do me. Moment po koshore se më ju. Qofse e kshyr. Shonës bajgore sa më. Qofse e kshyr me qit sy,
Po, a beden. Po, po, do më thonë edhe te kjo e para, feja kumbi, edhe me dosh, lo, hajde be po bom, diqysh bash, po monum, me arsitu, diqysh edhe pytjen, nuk po ki kam e amojt se paremesht është problem shumë, a beden. Une, kështu involvu dhe të tema Skënderbejot, edhe këtu, nëse, adin, ka njerë një e murvis një shambull interesant atë qitash, në kohën tone, do më thonë 2021, ose, kthejnë, 2016, ka ndodhë diqa në Turki, do më thonë qaj puqë që ndodhe, edhe ti e vetë, gjallë e konë, u konë interesant, do më thonë ndodhi që për vetë unë s'kom flajtë me këshu që po ndodhë, edhe dhe vetë dikosh, njëtën tonë të ka ndodhë, që ka që ka ndodhë, ti më nësh me konë i neanëshëm, edhe me thonë ka ndodhë që ka, po në për ditës apet thu, vëlloj, nuk për di sa kështë që ka ndodhë, a beden, e konë fjallën, mund është me marra nim, edhe mund është me koni sinqert me thonë, unë s'pe di, a ke planifiku me pia tina, a ke du me thonë iniciativ për me, a po këpëtën, që të gjalli e po të ndodhë nësarët. Kjo është largë, Turkia geografikisht dhe largë, 99 të vdo që ka ndodhë, ka njerë kur pingaj që ata persona që një kunë në që kë, ta është njën e për thëtë, jo mërë nësë kena posë brigada, a ti tërpët e për thëtë, po mërë kena posë brigada, a po këpëtën njerës, një kësisht kanë jetu, njëtën, në njëtën flamur kanë luftu, kundër njëtët armik kanë luftu, edhe ki verzionën ndryshme. Et na përdojna në 2021 me kuptu Pashkovasën edhe kontekstin e tina dhe me thonë, aje ka posë leni ketë fetë edhe bënën e shqiptarë. Edhe këshyru me kuptu kontekstin vespe për mes përgjësës. Po, veqyrt po. Pa e këshyru kur... Kur farë rëthonë tjetër jetësore që e ka e në atë kohë, asë gjendin dhe historike, asë gjendin atë rrezikun eksistencial për shqiptarët. Rosti më konkret për këtë vëllai çka ke. Por rrezik edhe lidha për zonën ka ose rezultat gjasor. Po po. Se a vjen ato kon formimi i shtetit shqiptar kon apo ekzistojm apo shohum si kam. Po po. A po kanë çitu kon ideja, nuk kon ideja më asaj apo den se dikush më këtu që jo ana mua vartu këto temë çipe. Edhe edhe çor është po ne më po kom qef se s'na kanë rosti edhe me diskutu këto më gjan. Fjala është ashtu domethën mos shikoni kisha dhe xhamia. Feja shqiptare të shqiptarja. Po du më nalvis të pjesa e por, mos shikoni kisha dhe gjamia. Mos shikoni... Mos këshyri bjen. Mos këshyri bjen. Unë e që po du me thonë të shikja, specifikisht, o interesant se mos shikoni, dhe me mos u merni qitash me qito për qamje se i kena në prioritet tjetër. Mm. Që ky prioriteti i unë është i meni hershën. Do mund të mërsh me pasë ndasë i se du me thonë edhe muslimant, edhe ata që kanë xhamia, edhe ata që kanë kisha, nuk pajtohen në mes vetit. Domethënë, na nuk besojnë se katolikët kanë mirë dhe katolikët nuk besojnë që muslimantët kanë mirë. Domethënë, nuk besojshën bodost. Po, po. Ishin bodë në të sfej. Po. E tash problematika që shëndron këtu është që ka thonë çore. Veç i kena do prioritete ndryshe, e jo ato debatet që i kene, veç lëni pak më vonë se njëherë për momentin o ka kanoset jeta, se ty sërbit ka ardhë, se bugarë, se kur dhe që u ardhë, është të doshtë me ta hek ty me kishë me gjami, ketë për do me ti marë, e nuk e kena kun që to, që une që shtu kontekstin e kuptaj, edhe arsojtoj atë ifin, e unë nuk bese që Pashkovasa u kun atë esë që ka thonë këta, përde. Jo, më që fartin. Qau, për më në... Kështere kun? E, po, që do përdu me thonë, a e ka... Shqiptarë kun? Po, u shqiptarë, mbi gjitha, një shqiptarë. Çfarë fe e kiti unë jam shqiptar? Po, shumë këtë trilindastin konfetar. Asnjë opinion nuk mund ta test. Asnjë jo, i vetëm. Jo, ateizmi, ateizmi bile do pe ty ne kanë ide shumë fetare. Me thonë se vllazët Froshi kanë kanë libra pjur fetar të shkruar, vetëm bile kanë libra të shkruar që kanë dashur me shkruar për një e kanë shkruar arabisht me kon majë përfshirëse. Majë përfshirëse. Sa mia e kanë? Sa mia el Hisuneni. El Hisuneni kanë. Qyshë ka? Ehli suneti, po. E ka një liber obligueshmëria e bashkëpunimet edhe qëndrimit nën halifatin Osman. Pa. Që të liber e ka. Amo e ka liber, titull e interesant miki që tash për arabisht, qyshë ka se e ka dhe kështu i thojnë segje. Në arabisht është qështu qyshë ka thunë Pashkovasa, po është në stil arabisht dhe më thonë që për shtatët fundi i shkruen janë altë, për shtatët me shkruen janë portë dhe t'inglën mira, pëtën. E tash ky e ka qit libër që çur duhet me kon i lidh me perandorinë Osmanit dhe çfarë var problematika që ka ndodhur kur perandoria Osmani ju ka thon shkput në bënë një marrëveshje që më shkput se është më e dobishme për juve se shqiptarët këtu që janë kon ato marrëveshje se te den i den mandetoje e kret që kjo kon që ky ka pas agjend edhe kombëtare me kon i roj domethën pej ujve që janë edhe në jug edhe në veri. A më do më thonë nikosisht edhe në lindje edhe në përëndim edhe në gjithon. Po, e për do më thonë interesant është me ditë kontekstin, interesant është me njoft atë personalitetin e mos mja hupë qito. Tendencat komuniste e u konë
zhdukja çdo mundësi të identifikimit të rilindasve me fej. Në rregull, na e kena ashtu çort, domethënë na në luks, se çore është problematike me u praktiku feja nëse nuk e ki lirin. Kët apo den kjo është e mirë qenë e mirë njohur, apo den. Nëse çikjo bëhet prioritet i këtij feve çtu shqiptar, bëhen bashkën, o nuk e kena ne prioritet thon fej me këshir. Po prioritet momentale kena të pështojmë pe serbët, mas nej. Mundem edhe me bëu debate ndërfetare, mundem edhe me komunikuar kështu me radhë, çike ndoqët që në krejt çito kontekste kur ka pas ballafaqem ose në fjalë e tillë e pashkovës, ka shumë të nuk e shkuptu, është vetëm pse u shit pe kontekstet. Mirë Roma. Mirë Roma, përshëndetje. Përshëndetje. Jam po pishi prap. Sëmundja vosën nuk pëlqen shumë tema ju përgjigjoj për temën, apo më dëgjoni? Po, veç emni nuk ta netëm. Bekimi bishi, thash jam prap që thira në para një dy netë, më duket çto. Po. Po më pëlqen tema shumë edhe po pajtuna me Dardanin që po thot këta nuk kam posë ku ju kopen Hoxhës Shefqet e gëzimit në raport edhe qa kanë bojë, ja u kanë gju një karem, ja u kanë gju Skënderbeu edhe po pajtuna që aja është pjesërisht heru në ajina popull shqiptarë dhe se cila fej, se cili popull i koherejteve o që është? Po. Edhe kjo është për atë arsye po pajtuna me te imen plësisht se qyshë pe analizani. Po çka doshta me thonë është se këto personat kanë një ndikim, edhe kanë influencë te këta persona. Mas i kanë ndikim dhe influencë, si për shembull të Shefqet Krasniqi, të Gzim Kermendi, është mirë që në mënyrë private mi këshillu, mi thonë mos i hani karimin e medjave për konsum të klikave që është Dardani ose për agjenda caktuar politike, eliminime ndryshme politike. Faleminderit shumë bashkë. Allah të shpëtoj. Faleminderit për gëzaj, ju lumë, veç të vazhdani. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Tung, tung, salam aleikum. Na këshim pas qef me pasat ndikimin me na umor këshila jonë, po na kena me provu. E provuim, po se kena me provu, e do më thonë na dhëtë si popull, edhe do më thonë si popull, keqë shqiptar, dhëtë mu ndihmu nërmë zvete për të mirë edhe mu ndalu nga e keqa në mënyrë grupore. Edhe do më thonë nëse këj mesaj më mërinë të Hoxha Shefqet, edhe të gëzimi është mirë me di që to tema kanë mu qelë gjithmonë kur këta e kanë një farë qëtësie. Aja diskutum, spedia aja diskutum me apa mikrofona temën që u kry që është ja presidentës, edhe mas kësoj nuk patë më nëjë farë aktualiteti për me bo punën e madhe, për me rritë vjuzat, ta është dhëtë ka njerë dhëtë me full pak për opozitën, po temat për opozitën së të ja unim mosës, apo këpëtan, kallë me diçka. Ma ta këthin shifra këtë punë, kallë me diçka. Pak para zgjedhjeve, debatë politike, live, shkreshin dhe 25.000, 30.000, 40.000, 50.000, 60.000 viewsa. Po. Qëta është njëtë emision është 7.000, pe emisionet të shikume 10.000 shkanë. Po. A përden, ta vëshë ka dojnë fa krize ata janë. Po dhe? Edhe fa nevoje kanë me nëzirë tema prej dhejot, po. Problematika prej dhejot, me boshit 10.000 ishen në vënditës në 40.000. Qëka dhe me thonë kjo? Kjo dhe me thonë që sponsorin që e me raj, a përden, i thë tash ju mo 300, po 3.000. Qashtë. Ose sponsorin e bërë thotë ju mo 3.000, po 300 të kanë rohë që kash. Qashtë. A përden, këto për du me jo kaldu njerëzë dhe mos, a përden me ditë që është po, kemi përruvës. Po. Kjo që të është vlo, dhin të është që të që. Po. E tani ta kanë me gjithë kush është aj që i lezë mas mirëti. Po. E kush është lezë, janë që ta njerëzë që i lezën zjanë. Po. Në një farë natyre tjetër, a përden. Edhe janë njerëzë pak ma ekspresiv, në shprejë nësë dishka. Që për shumë dhuta që se to e pësidën. Edhe po. Në ofshën pozitivë, në ofshën negativë, në qytë dhe që po, qytë. Në gjatë docin së në provokojnë për asë në temë. Jo se të fuaj ka dalë. Që po dhe, në që më ronë mërë. Aja ko shpirtin e sluthet. Po edhe tash nuk mund. E tani, ka her një konsumuat. Një konsumuat valen syla për mërë gotën së pëfull. Po. A përden... Elshoj një her një? Edhe hangër njo. Ja hangër të të cupat lit, ha? Edhe po gëtë... Mos arsë të dhunë. Tash, jo, për është të ato. Edhe... Jo, për është të atë mërgjumtarim, po në zërë njerë, ja përden. Me ofendu s'ka ofendu. U të rrëpullaj jo. Edhe s'ka e ma të shpu... Aja, bëske. Nuk kam të jaka, nuk kam të dhunë. A bëzi nuk është dhunë. A bëz, nuk kam të lujt. Kështë kam lujt, po. Pse s'me këpëtë një rionë njerës? Luja, së është dhunë. Po, një rionë u bujë famshëm edhe përfundojnë gjithë debatën e. Po, ka përfundojnë gjithë debatën e, ka me rogë.
Po pra, është të po thamë. Tu konë analist në tërstat që ku është, edhe masë nëja të kanë, shë që kanë me marë, kur edhe që të, dhe ma që të janë pse bonë si pytin që të ku, edhe pse bërë për këtë pytin, edhe hoqja të pështetë, mi ja bonë ati, se la asë më përgjigja së thamë, sa bërë këtë pytin, se s'ka sens, apë dhe në dhe ma këtu s'kem që a, e këshillojmë hoqën së pështetë, vish kem që a morë, mi ja bonë që se pranë e pytin heqë. Po, këtë vla tha të qështë e Skënderbejët, mos me hungër furën. Po, se dhe që tjetë, ka me pas vlo, vazhdimisht, këta ka me lypë që si tema. Po, vesh du të me ditë se që kjo, kur po hinë, nuk bërë me hisi komunitet në paranoja. Në më thonë, nëse hinë paranoja që ata kanë agjendë, si të quen, pe gjumet, e kanë me ty, nuk e kanë. Ata e kanë interesin, në lotë lojkav, edhe të juzë. Që dënja për këtë i nga shtu në saksisht, sa që shtë tek fituhet me YouTube, me Facebook, me sanë që me ditë që këto interes. E, aj, do më thonë, aj, a i të në shumë rafshë vlo, pës tyne, a dhe në kitë rrëgë, në të nëndë, fitorën, si të ka, sa e ka që ato, dhe në vishë vjen me shto, a i fitën atë për partive politike, mas, ne, edhe për ato, për marë këtë analisin të në të në këtë emisionin që këshyët gjallët minë shikime, a përden, në kitë rrafshë të fitojnë vlo, ta në fundidis, jenë dhe televizionës, dhe televizionës, që vesh me debate politike më anë, edhe qaja mjëzbe, që të temat që janë, aktualitetet, që mjëzbe, emision televizioni më nuk met gjallë. Edhe mos e më kanë e mbajtë me çfarë sa në vëllë. Kështu që këtu më di që bëhet kë është e qartë. Që bëhet drejtoni nuk është me kuptuar që mos më një paranoja që gjithsysh kundër neve po bëjmë. Apo tem? Ja, ja. Po, jo, e bojnë material, morën. Po më kesh të ju dy mendoni çështë për filma. Si këta të Hollywoodit e kanë në sensë, do më thonë, gjitho film që e bujnë me i luftu fetë. Ja. Yeah. Lena tim për nëjë natë kështë. A ne vlashtë këta qatë fullin, qatë fullin e këthen e në tim. A qatë fullin ju, jenë në tim. Ja, mi, onë e përdu me full që apo hëtë ljopi. Jo, jo, onë e përdu me full, onë e vici, e për unë si qështje që edhe hajgore për bëjnë. Jo, ku për full fjallë meshme, për në përqenë si tim. Po dhe? Kur për full parit e përdu me së fall. Qëra, unë provoj me full mirë, herë pja që laj, herë s'pja që laj. Êshtë mi më ditë kërë këto që i falim, se tash njerëz ose profetera, ose ignorant, pa vedije, që në mënë fanatizmi të ideve të veta që i ka, plasën që si bomba, i qëtë në mos, kanë kretë komunitetet, kanë kretë grupët, kanë kretë idet, apëtën. E tash, falim për këto që apëna vjerë ma shpeshti, po thonë për njerëzve që ose kanë ide kanë mentalitet materialist që vishdojnë me fitu parë dhe sanë, ose për këtynit që kanë përshamë blenë në tifë, më nejë është a është antifetar, antitest. Masë parë këtë feve, po se ko probleme me fitira se s'ko së këna, e ko vishme musliman, të dhe masë nejë gjithë shka kame sajrë të vjenë mundësia, a i hek këtë gradët e ti akademike, e bjeni vetin për të uke, e vishë kame sho, kame nëzirë vënerë me arsye, par syje, me logika, me teoria palide, se ko a nuk ka kauzë fetore në këtë materiale, po ka kauzë vetën që është antitest edhe dhe me përhop antitest i bjen antifetore, antizet. Ma juve që islamin për përgjithësht. Edhe, në mënë që soj, ju gjuhet mas njeve. Dhe njerë ka furë për Koranin, thashtë në tha, jojo, Koranin thashtë si puna e mjetëve të punës, a e lepot, dikush e përdojë për mjetë, dikush e përdojë si arma. Vëdhen? E që une që donë që të probleme këm me masën. Po. Hishë bre po? Je, t'lutna, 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 indiruar. Me leje, që dhe të gjështë qëtë, me leje. Edhe tash, që apëdu me thonë me këto është që ka edhe ka unë e komunitetin musliman që po provokujnë pa nevoj. Për shembull, ose ngrisin të nështë ta e kam për vëdhenit mirë. Edhe që to po ta se është pjesë e temës tonë. Unë thash, na e këna morë si mosër që të pytje, për që të që avim si provokime. A vetëm, si të rrash, për shumë, noa e bojmë një lidhje shumë, për shumë të komitetit musliman që më pengën është, lidhje që e bojmë Erdoganin. A vetëm, që kjo është këherë, e këtë thash, kjo është fanatik tonë që të dzerë dikush, i një rantë dhe përdurë to. Vëllona dhëtë me kuptu që gjdo musliman, që ka bindje vetore u gëzu që ka në Turqi, si Turqia ka hekë shumë, prej partive për mendësive tjera, i kanë përskotu shumë besimtarë musliman, në gëzumë për gjithë dhe venë në botë, ku ka musliman, që vjen një praktikus dhe jep liri fetare muslimanve tjerë. Amo, për shembol, me nëzirë jashtë soj vijet tash. E tash, për dikan, Erdogani është i pagabushëm. Për shembol, gadin kam posë edhe në media ka dollë, gëzim kërmendi ka dollë, dhe pagabushëm e bëge.
Apo, po se dim bre, as nuk kena kush me dit, as s'kem se i furin publik tu, na ka korruptua, s'ka korruptua e atja. E kem duket, është ekvivalentit soj pyjtës që i botë kënej. Që kjo problem lo, pse buhet tem kjo, beden? Pse do të më buhet tem diture, Erdogani? A dhe tash nga po furin për Erdogani? Po së të shqiptari, po së të në kohën, ton e këna dit që kërë bo puqi, gjdo... Në puqi? Puqi është tarak që i botë, gjdo, besoj, kush do që e ka dit pa ka shënë gjarin, këna po shef me deshtu e pëq, për arsyën e vetme se ata që e kanë ngrit puqin, kanë ndosh me këty një sistem që e konë këgja këndër praktikuze muslimanatje. A i ka përsekutu shumë a shumë se na këtë. Vlo si kalon shkoda asë në fakultet me shamija. I ka një e kiki të i rej me pëndrej policia. Pe shkoda, pe fakultet të i nëzër. E kanë hek shumë. Ma së nëjmë, ma herë më mësë forim sa kanë hek, po viteve të fundit, po vite në dhejtë është kjo. Adin që i kanë rej, edhe që i kanë lo me hinja të. Ka orë një liri për ta, në gëzohëm për së cilën. Vlo dhe gëzohëm edhe bojmë edhe lutje për ta. Që Allah mi forcuë me mi odhëm sukses në të mirë në tyne. Ta shumë po, veni me thonë amo. Amo, amo, qëtë, amo, ka dhe vlo. Apo këtën, jo gjithë shka mu më proklamu, edhe ata kanë politika. Edhe ata, abitim për shembul, bire këtu për shembul, menej që edhe gjallarë t'jën konë shumë korrekt. Adin e poshë edhe uzin Shefqet, edhe gjallarë t'jën që kanë full, adin erpun e ambasadës në Izrael, që a bo, esen, adin raportin më Tërqina, abitim. Ka dallo, pedim që na smune me konë heç ven parimur, smune se na i vogël, s'kin ku fanë dikimi, bone se bone, jem fuqi tjera, i këshyëm interesat tona, mos e ledhni me një kauz tjetër bla bla, pëtën, keshë të tonë, thashtë është mirë me adhon hokët edhe pisës tunë, kur të vjen, kur të furem për ata që po bojnë kësi pyjtje palide, të ja bojnë më dhe tonëve, mos bëni pyjtje palide, mos bëni... Pa të që të thashtë edhe na, pëtën, mos provokujnë anë. Po provoko se s'ka nevojë vëllai, kjo punë hiç as nuk lidhet kur zhënëse ka mendruar sistemin turqisht atë më po. Apo den, to është musliman vetë e vetë ndikon ti. Përveç asaj vëllai, ajo njerëja beden. Veç i dolën 3-4 gafa, po kupton. Ti e ke mbrojt me mishë me shpirt, çfarë do të bëj tash? Ta ja kemi vazhduar me mbrojt hala, e duhet të dol publikisht me thonë jam më bën halal. Çfarë do? Kallëzoj që na jena me PSD-n. Po. Nuk ka bob ka ide. 045 Vizhna në studijim 206-004 Kusht dënë mu e nkadru në tem? Po, 045-206-004 Muni me u e nkadru edhe për mes vajberit edhe në linë toksur, a i thujnë? A dënë që e kom një problem që, o problem që nuk e di a mund të mundrej që a bedin ose a shojnë edhe tjetë problem që njerës në përgjësi të nasidëmës në media mendimin e vetë shumë rol mundën me jep që ashtu që shë kanë. Gjithë duhet me mbulu me diplomaci, me abeden. O vlo, kje kundër koronit hoptazja, po kupten, nuk pajtosh me dosene, përsh ato, aj, është aj ateisti e ylli, se di shë kom bjene. Kërgoven. Po, që delë kënë debat, i citoj ke vlo ajetet që kanë bujnë me lufta, po kupten. Delë mërë vlo hoptaz tu, jëm kundër, po kupten. Për tash, as jëm me, as jëm kunder, që kjo problem se dhe nuk din që shmi u qas atje, po kuptan, se knejt lman, të ne të thot, po, feja është të sopot, mune përdur me vro, mune përdur edhe për me, e qa po me tash, a beden, tash me të veç komentus, a beden, që shë e, në dhëllën se erdhë qështja se kërën gohë debatin, u bu situata me lavdu kejt drilionin atje, a beden, bravo që si ojgjën a vy neve, që thot, a beden, që thot, Merijemi u kon pejgamber, apo kupton, tash, kupton që t'ja lapsin ku ardh puna se i vyke vëllo për temë aty. Po e din kon me thirr vëllo? Po kur, po, sakt, po çto po do të thonë? Se nëse kem rritë me në nivel që duhet që të lëvdon. Çto do të më thonë se pe asnjëon spol nuk po kena fatkeqësisht që janë vëllo shumë strikt në do tema, apo kupton? Çka mendon për gejat? Valoj, qëre, ata, o vlo, feja jone ka kjartësu këtë sena, po këpëtan, soj përket drejtave tyne, me shteta ne i kënej, me këtë punë smirë në one, ama na e kena vlo, nuk menojnë amu për këtë sen, është e sëqarume të na, qka është vlerë, qka është vlerë, qka o moral, qka është moral, po këpëtan, tash na mujna me diskutu, qysh duhet me i trajtu, apo këpëtan, se na e trajtojna si smundje, a i vjen thët jo është me, on është me hormone, to ja lojnë ato ne abedin, aty ne, po dhe me vlerësua. Vlerësua në qështë dani, vjen. Po, për diri sa so, është qështu situata, abedin, në pëtëm, e menoj shumë shpesh, nuk po thëm e dollë tash si budoll, aty me dollë me full njerës, po dhe më po fullin përgjithësi, nuk po thëm e dollë me thunë,
se unë menoj edhe mi bindën që nuk thuhet haku gjithë haptas tash. A beden? Po. Kjo është domethënë të bëhet debat me vetveten. Jo, ali jo me dal me fol gjithçka. Vetëm një shembull e kam. Okej. Okay. Shumë e shkurt është. Omeri ka shku pejgamberit alayhiselam, sallallahu alaihi wasallam. I ka thonë, ja Rasulullah, as jena në haka, për diri sa ka bush që të pyetje, a beden? Ai u kon, s'po them që u kon dyshim në hak. Po vëllo, na jena në hak, na duhet me thonë këtë sen. Kjo pyetje retorike, po. Po pejgamberi sa nuk e ka bën në veprim, edhe pse s'po foli për bindjen e tij në hak, a beden? Veç nuk e ka bush se s'u kon vakti. Kanë nuk ka vakt, e kur s'o vakti, hiç bë mos shko, apo kupton? Mos shko me jap mendim se tani vëllo, që pardje ndodhi grustem. Fatkeqësisht, në Ramazan vëllo, beden, një unë e shojti me shamia, beden. Apo po duhet të thon, e shojti me shamin në Ramazan. Pse? Se ndodhin çto tema veç, apo kupton? Kanë mendoj vëllo që duhet me menu veç pak më larg se hun, a beden. Vallahi, një koment jote, mendoj, nëse e shkakton një problem të vogël në rrugë. Dikush më jashosh amin dikuj, valloj, o problem bra, beden, është përgjithësi, vish, du të me menu pak malar, shto se mujna me bu problemet jashme tani, beden, në shpe, dikun, dun, problemet që të anive që a tha hoqja në kuzhin, vlo, ka njerëz që i besojnë qorrazi edhe hoqjes edhe berat buzhales, a beden, hoqja ka thonë në kuzhin e ka venin, ta shteki venin në kuzhin, edhe mund me prodhu dhun, a beden, tash që e kanë qitë hoqës jashtë kontekstit, se posha e ambasadorja Vlora kështon, kujtojeni hoqës për për gjevën e për to, për to, a i hoqëja pak ma vune për me në vetë, kjo i bjen që asë që e kanë ngubili, a bëdë, yes, e ka morë atë qëtë premje dhe ka full. Vish përdu me thonë që me dit, me pas një mes, edhe mos murujt për me thonë hakun, po edhe mos me dorë me thonë hakun, do me thonë qashtu qysh e ki bindjen të. So ne edhe për me anë herën e kalume, autoritetin që e kemë na Kuranën e Sunetin, ata s'ta besojnë, beden, tashte për mi u kalzu atyne, që shëriati është mnyra ma e mire jetesës, beden, ti dush me argumentu ndrysh atyne, jo me Kurana, beden, dush me argumentu ose me histori, që u provu dhe ka pas sukses, ose me argumente, mi bu debat, lo, beden, me dështimet e ty në mi u kalzu. Beden, për shemull, do të me pos profesionistë në këtë tema, po kupton, se të na si të përmenet shëriati, na, une si musliman, në rrug, fjallën gjihad, e këm probleme përmen, edhe pse gjihad i ka 1 milion aspektet trajtimit, po kupton, si me tu cënu fjallë luft, lo, dhe mojnë men një rast pak, vish, kështë hajgare, e lushim një luj, u kon shkit me teksta, beden, edhe kon me mafi, me vro dikën, me vro njerëz anë këne, edhe në hymje të formë në shok, e vrajtëm njonin e qka që pluma na u hargjua anë këne, e njonin angoj ke kështu me vëmendja, beden, du më thonë, për luj, kër e diskutojshim që cen, du më thonë, u rujsha vlo, se disha që si fetare, këm që të problem që të mund tisit e përmen vlo, pullën, para nu, jena shku dhe e kena prej kryt një pulës, vish një pulës mësme një, ti kimu parajgjiku, paremesht kimu parajgjiku, pavarësisht a kanë drejta, s'kanë drejta, përden, për kriterien, labinat ja. Po, ke shumë emocional labin, së në nalë shumë. Mi, mi, ja, nuk bënëm tentativ, bile. Te, te puna e që është sulmu shushe jote me këse, me fjallë, për një me, edhe alhamdulillah, nuk jena popull që shojma, përden, po, paramena, pat, nuk jena popull që shojmë, që i shojmë fetartë, po, kupten? Po kështu shojmë, po, kështu shojmë. Ja, ja, a më do më thonë, elhamdulillah, respekt, që se respekti që gëzojmë edhe pej, tash nëse pidojmë në kategori praktikus ojo praktikus, respekti është vazhdimisht, ka najt, ka pos lakshuime, ka pos do më thonë dalime, a më ka najt gjithë mona, që do mos do më thonë, da i grove me shami, une historikisht nuk më ka ndodhë në herë, po nëse ndodhë një rast, Ne, apo në halal, vishë kam nevoj me ndërhy 2 sekunda. Mos të jetë muhabeti jem me kuptu që po thëmë i dhe shkun përshtë. Po të më përmenë rast si pasoj e një emisioni, apo kuptan, e një provokimi. Unë qëllimi jem ke me pos kujdes kur dalë me full përgjësi, s'po fulli për rëgjallar, që atë kuvlo, veprimi që ndodhi me gjami, apo të të pusta. A beden, tullën do vlazni e mbrojtën, do ken, do më përmënaj, do më pëlqyn shumë, a beden, do jo qaqë shumë, a beden, po në qësi raste, mund është fort me busherë. A beden, veç që to përdu me thonë, me shkjo ke qëllim jam, pa, që fa përket për, so gëzojmë respekt, nuk përdojnë diskutu se... Ja, se qërë, për shambull, aje që patë ndodhë në Zelon 3, do më thonë aje që i në buni masakur në gjami, me që e buni edhe live streamin, që kja e ka rritë për 600% krimin ndaj muslimanve në Angli. Tash para më në vend se në vend se me pas reflektim të kundërt, ata me thonë që çka bënë në që sa kesh, kjo i ka provoku krejt
ekstremistat në këtë dynjanë më ka thonë, mas e buni aja tjepe, bujme dhe na. E shto për du me thonë që ka një herë shfaqja e dikujna në media e provokën një ladik. Po unë këto, si a kësh vlejt asë më përmenë, po mas e përmenë, po të bëj replikë, vish me thonë që rast të për izolu, edhe nuk besoj që përsëritet edhe ai ka rrapë shmonit, se nuk ka këtë na kulturë me mi shojt fetort. E, nuk ta pranoj replikën vëllai. Hajde. Si na të bëj debat apo kupton? Jo, jo. Nuk po them e bujn që çan vazhdimisht. Veç duhet vëllai me u cekshit edhe ti, edhe unë do të me cekshë ti për rrodh. Është po për vëllai. Më thon, a ka ndodhur ndonjëherë dalë? Jo, vëllai, ama nuk po nuk jo, po insistoj mos me menu që debatet që s'po pajtuam. Po po. Jo për diçka, vetëm se s'po pajtuam për plot tema, po nuk po them atë që së gëzuem ndodh shpesh anë e kënej. Vesh qëllimi jam ke, por shkak diçkofit mos më ndodh që kjo. Po po, ndryll. A bëdën, se më po thonë lo, i kam do rastet izolume, a bëdën, që ka ndodh. Unë shumicin e rastet, lo, gëzojnë liri, unë e menë që shumë gëzojnë liri, për kunder propaganda dhe problemeve që i kena nga, sakti, unë shto përdu me thonë, që kjo është qaja popullit tolerant që jena në përgjithsi, nërmez veti, du më thonë, shqiptarën e pranën pavarësisht çush është, se është i jamë, apo të ndonjë kjo është vlerë në vetë që nuk do të ani ai thotë ok, kjo e ka për vete, po do më mlu. Unë as mluna për vete, as kurrë, po do më thonë, me rancin as nuk e shoh, as nuk e ofendoj, e ka për vete, apo të. Deshta më lidhë çatu që do më thonë opinionet e disa opinionistëve. Në përgjithësi, për shembull, unë përmenda emra edhe herë kaluame, tash s'po përmend, veç po them në përgjithësi. Ai për shembull i ka u harxhuar edhe në aspekt politik. Për shkak kur diskuton edhe tema politike, ai rifi e ka busullën e hopt. Domethënë përgjithësi munohet me fol diçka për politikë dhe kërkohet të respekton apo të. E nuk duhet na, që kjo është ai faktorizimi që është problematik, që nëse e faktorizon 1, 2, 3, 5 individa, edhe sa herë shkruan ai diçka antifetore, na mu marr me të, kjo është domethënë me çit zjan me benzin. E që kjo është si komunitet që duhet me pas kujdes, mos me çfarë do për çfarë do agjende që e ka qitaj, nuk është mirë me shku na me dhonë energjin aty. A përten, ti bënë metodën tonë që dënë, që të tini status, thujë një fjallë, shfrydzëj e rastin më përmisu, në manën e përmeni takimin e kalum, aje e thëjke në hytë beshta, thëjke, let jetë gjdo përpjekje e dikujna, për më shojt islamin, ti me përmisu islamin tënë, thëjke ajo motër që ka pas menimin më mlu, masi që ka ndodhë shkuj rast, dash veç du të më mlu, a përden, s'ka nëvoj me menu dy herë, se me thonë qëra pëshe, qëfa lufte e është për është ka buhet, si rezultat kjo është për internacionale, po du me thonë, problem, na në Kosovë s'kena probleme, që kjo realitetin nuk du të mja o prezentu njerëzve, na kena probleme shëqërore, për shemë që ajo i punësimit, se ka shumë kesh kuptime mujtë më punësu një motër me shami, ama problematika që shikan në Angli që to dhunës e qëse, që edhe ato jenë t'izolume, për nuk i kena në Kosovë, nuk duhet asmi prezentu që ekzistojnë. Jo këto rastin të, po du me thonë, qiftin e blerimit, apo den, mundet me metaj një person i izolum me një menim, që kjo shumë më rëndësi që apë thamë. Nëse aj si person e ko qatë menim, edhe është të e thonë në media, nëse dikush ekuivalent i tina, mundet me kundërshtu, i shkon fenomenal. Nëse jo, nuk është mirë dikush që është intelektualisht paktën nuk është nivelin e tina për me kundështu, veç për një arsye se mas nej pëmarin primatin krejt komuniteti me reagu. E kur të reagon, krejt komuniteti, kime pas për i këtyne që du më thonë nuk din me shumë gjurë shqipe, i përdur 15 presje në vend spacet, e për du më thonë kjo të reprezentant të anaj me probleme, cilat ke mujtë shumë qartë me konë i qetë ndaj ty, në abedin. E përshka kështisaj nuk është mirë me marë hez edhe me i komentu edhe me i faktorizu që ata që anëbe e ka full që temë, vazhdojmë, next, hajde tash, bire temën, tjetët e këshyën, diskutojmë. E një për metodave që unë e kësha sugjerua që edhe na, si praktikus, është mirë dhe më thonë më involvu në temat edhe problematikat e Kosovarve që i kena na. Për shemull, mos me hek vlo asë një herë për temat diskutimit tonë, bile edhe na këtur në qytu, me full për racizmin, me full për seksizmin, me full për problemet, do më bullizmin, me full për problemet aktuale që i kena si komunitet, si Kosovar, si praktiku, si musliman, si katolik, këti kena do më qëto probleme, vish me tregu shumë thjeshe që ajo, do më thonë papunësia në brejnë këtëve, do në papunësia është o laike, i zgjedhë fetartë dhe jo fetartë, e që ato du të me pas, kur i kena dertet, brengat e përbashta, o shumë problematika i të naj me të morë dhe me tonë, a, që të e pas këtë qëtë problem, se kjo është, për një me është luks mu diskutu që aja që ju bua e hoqës qëfqet. E zgota, veç edhe një përdu me thonë interesant të puna e batonit.
A e nguve dhe dhante Batën Haji ju e kishtu një farë fjallë tronë? Po, qajo është do shtë ku shumë ma e modhe, vlo. A, po, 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 shkputje, po. Qajo, shkputje, dhone, do më thonë, po bëj, mësta pa gjekaj Batën. Po bëj gjbo. Amo, do më thonë, ke problematikën që e poshënë që ke gadishmëria shumë e modhe. E krejt që ati panelit, më përgjësi për fulli, me arsye tu. Do më thonë, ajo Aida, a ke Aida? Mm-hmm. Nuk e arsuetaj, ajo që ke për, për aktivistja për, po, edhe ajo nuk e arsuetaj, këta tjertë, po nuk e Batuni kështu, na nuk e njojnë Batunin që është seksist, nuk e kjo kështu. E po du më thonë, a i drilloni i thashë mirë ati, thapa. E qërë tha, do më thonë, doktor Shevqetit bënë, mi thonë që ti ke gabu e Batunin me arsuetua, e që kjo standardi dy fesht është problem shëshora, pëtëm. A dhe që është ka problem që si roste? Ose bot, për shembull, të bashkë që të të shtohet që e poshtë dhe botën, pjesën e filimit e poshtë nga poshtë krejt, për shembull i këshim mbledh deklaratat, që ata i këshim këzru kontravese, që të që, për femrat, edhe i këshim bot bashkë. Pa, unë i këshim bot reagime ati deputetit për dëkës, që është që ka fujë për Vjosa Osmanin, me të thënjën e fajkonicës, e këshim morë Hoxhën Shefqet, e këshim morë Batonin, katri veserin këtu, edhe i kanë bo bashk. Në momentet që i bën bashk, ti vish ke bo padrejtësin dhe atyre njerëve. Tash, ja ke bo padrejtësin dhe i Hoxhën Shefqet, ndaj dikujna që ka furë ma ndryshe, edhe ja ke bo ndaj ati deputetit që ka furë hopta zlo. Ose atyre tjeve që kanë furë ndaj Miriam Trëmkodit, ose ndaj atyre që kanë bo me ganimit e muslimin që kanë bo i gore. Kë ti bësh bashk, tani gjikon bashk. E qëtu, qëtu realisht, jenë metoda që i kanë përdur për me sistemet e ma hershme, po tash kanë ndryshu shumë format. Nuk po them që ka një sistem ma shqisoj, po ka mëndësit njejt njerëzve. Se qërë, ma herët kanë ndohë si që, ke full ishka kundër partive, edhe ata ta kanë vesh, për shumë komunista në Shqipëni ta kanë vesh, kjo është balet se e ka thonë këto, pëtën, edhe i kanë e këtën edhe dy dosat vetë që si kanë pëlqy për qefi, këta për më pengojnë, si në mahol, edhe këta që të vëshme ta kanë full, kanë e të bashkë, edhe i kanë lidhë dhe qyshë, dhe i kanë bo bashkë tani masaj, e krejt që ta janë armi që të poftet. E tash, mos sistemi ashtu edhe njerës edhe e kanë kalu këtë sistem, edhe nuk e pranoj më ato, për tash kjo bot në media, media e bënë simfore këtë pjesë, që shtë që ose bot në rejtë sociale. Qitit diçka, për shemë edhe në poshtë atë video, në bilir, në më konë këtu për tema, në ditë që mune e bo, që të vedem që kemë PD-e atë doktorët, apo tënë? Po, do të mundohem fulla për ma vonë. Po, po, se këtu jem për qëtu provokime që povinë për media, jem pak ashtëm të qaj e tim. Unë është dhe shmu pozicionu të qaj e rastë. Po, së ki nevojë pozicionu të e onë, vlo. Pse do të pozicionu, për shembull, kur kema një prokurëri, le ta merë prokuroria, le të jullim të në statën, le të shkun hetus, le të qyre. Ama ti si njëri, vlo, bëdhen si njëri pozicionu është me njëherë. Ja ja me Rinati, ja thu, po s'pas ka pos faj. Dhe asë që si pozicionimi s'me shumë e morë. Po të këptej, për të këptej, po... S'po du me po të pa për shto. Jo, në regull, do në fulla pa lidhe. Po. Jo, po të me thonë, vlo, nuk është nevoja, pezojmë, kjo punë me dorë media, se në nuk e dim asë në rëthonë që farë orë. Se qëta që po është një shoktemin që është mjek, edhe e kishë bo vishë një statistikë, so pacienta i tajten, paka shumë mje kuj tilë, që është, a ishë vetë një specialist në PD-ve që i tajten, gjatë të shtatë pacienta në ditje, që e bën, në mujtë co i bikje me trajtu, a vëden që i, azi, e tash paranomi dole dhe ashtërorit, so është janë ju njërzora të përto. Po, vlashka, ne nuk i dim këtë rëthonat... Problemi kryesor nuk kom e këto, është me sile. Edhe nuk i dim këtu këtë rëthonat, po nuk i dim ataj që sile, asë që ajti ideja... Jo, në vedeja ke atë u po... Vedeja ke për një ku hëtë dhe një ku. Nëse hi me gjyku qëtë në pelonketim. Unë për thëmë pelon, të i vazhdo në zëtëm. Jo për vlo, asë për thëmë kur gjë. A zi pëse për thëmë vlo, nuk muna asë temen e vetëm me gjyku, se s'muna me thonë që jemi njës shajt kërkush, në gjdo rëthomë si dhe mas buti, shëqërë, jem bëllit civilizum, mënej me konë bëll njeri praktik në civilizim, po më mdojnë më më shodë dikur shtyrës, nuk i moj këtë kriterit e civilizimit. Në regull. Këto hopta vllahut, ose ma shokë, unë jam brejtë soj. Unë nuk përsa... Apo kupten, po tash nuk e di me çfarë rrethone kanë ndodhë atë kërgjë. Edhe çaja është... Ama asë një rrethon nuk e rrasë... Bre, vishë të afulim rrët vitëmenimin të më blab. Apo dhe më përshtonë se së përdu me gjyku, atë thonë se në momentin që gjykuaj në kena me gabu. Se është 7 sekunda e gjirume. 7 minuta ka gjirume, e njoja më me konë 4 orë. Po së më nëshë kur qysh me në gjykem për to. E tash kja ku del në media, edhe del kështu, kjo është me evro dikan.
dole me qikaq. Mm-hmm. As në farë kontekti ka thonë, as 7 orë që ka mujnë me ndonë gjallë atë, e gjykojmë 7 minuta, qysh veprote, qysh asë, e ma thënë i him kosë qysh dush. E kjo është që kjo është mendësia që po thamonë që bëhet letë, del edhe e shkput, edhe kanë dole dhe kanë vetë njësë qëtëto, një me sentitër e poshë, i këshin vetë në rrugë, a pajtoni me hoxën dhe këtë se këmë ngu. Që ka thonë? Ka thonë gruja e kovanin kuzhin, një orë e gjysë emision, kur hoxha është qëtë full, gate, bup, e këshin prej në një fjallë edhe i veçin njërët. Po tash, që shkanë me thonë njërët për gjithjet mirë, ato të keshe, së mund me menu, veç dikur që i ko para prakisht, me ndim mirë për hoxhën, thotë në ashtë ta ka posë për mirë. Se që shëkshin këput ata, njëtë nuk e dim edhe kjo është pjesë e gjerimit, që është e këput. Për qëta unë, menej që këtu që të fëllsh me gjyku për gjykimin, për qatë video, unë menej që i gabim. Unë menej, që vazhdo gjyku lirisht, po unë menej që i gabim si vështë, nuk e dim e që ka ndodhë. Mirë, edhe pse usi thotë që nuk e dim vëllo, nuk edhe tash edhe nëse usi keq. Sort doza krimit. Se çka e bëhet? Tash në media janë gjendje njerëz me kryqëzu. Vetë në pushtet, se na trekonshin ja marrën me vro në podeva djalë. Po unë po shoh reagime ta vetë. Po tash nuk unë nuk e di, nëse po thon as a duhet, as duhet, as kurrë s'foli. Veç po foli që për mua më bën shumë problem rrjetet sociale në gjykimin e sanave. Sakt. Aftë ndol në diçka plus ose kanë tema të përgjithshëm. Qërë vëllo? Adin, ja, qëfar të ndodhe, kjo është seksizm. Mm-hmm. Seksizm është pedhënimi dhe këtu, edhe seksizm është që kjo. Mm-hmm. E shka, ku është, a e kufini, adin, sa është doze, a kësaje, adin, dhënimi, dhënim ka bo kjo, adin, që është dhënimi, a e rrëk teme njët, adin, të shëta e barazojnë krimin me rrëk që kje tup në krymë, me shti në gërmi, me shku me dhënu, dikan, edhe ato që sot më përëndim edhe me leqë këndërë dhënim. Në gjatë aktit, me thonë nalët 3 herë njani, konsiderot më dhënim. A përdin, unë nuk për thamë që sështë, veç qëfarë duhe zështë, mësë unë e barazu që i dvejë për me qëto. A përdin, e tash ku dolin në mas, e ta një letësht me gjyku. Edhe në gjyku në Kosovë, një fatë këtësi shumë rrasi, që se rrasi që di që u bojë modhe në media, diçka, edhe ta me maja që se bën kërë kërë atë punë. A përdin, edhe në adi kokon shëtësu se vlo. Për shembull, na ishëm gjendje, me reagu shumë për atë rrasin, për ngacmim me atë vajzën në Drenas që konaj, mm-hmm. që duli madhe për profesori e mësusi e polici, mm-hmm. e pa të bo një djallë, një pytje në Facebook. A keni jo në e cirasin në shkull t'ju që keni një një qka qësik për ngacmimeve? Edhe përgjigja konë po 96%. Mm-hmm. Tash na e ajena dyftyrësha, ja që ka ndodhë këna s'kena reagu, e këtu për jena në gjendje ku e ka shpina e që këta vroja, pëtën? Po. E ti pse skera ku po pek kur i rriçet çe po, depre. Po çikë është fuqia e media vetë? Çikë është fuqia e media që unë për të me mendoj që shumë e padrejt me gjykuar këtë rast se këtu kisha ndaluar me legjën ashtu. Shko vllosh kurëria e çan hetusin vetë gjirimi i kaur. Mirë, tash pa gjyku hen e lav. Çunë. Po nuk po folën për me gjyku, a bëdet. Sa tash ti me këtë sen me në mënyrë apo tjetër më bën që s'bën apo stuk çisë sa në kur. Çdo video ose çdo sen që është i shkput çështë, që ko hapësir, mu ke shkuptu nuk kanë çizuar me 4 saat mos me postu. Jo kjo problem tani, a bëdet. Se kjo kjo fenomen, po. Po dhe edhe unë me ty jam në plot sana që ai diskutove, jo me gjyku, jo me a bëdet, jo çpo thon me shku me alyp shpinë, se të njëjtën çka kish ndodhur më njëherë, kit kolegët e ti ishin ndonë protest me kthyn punë. Komentet kanë çmendën, a bëdet. Donë kit ju po pajtoheni me to. Edhe unë po pajtohem me ty. Po problemi është që për me gjyku nuk jem na. Na vëllon këtu na e vlerësojshëm. Domethën çysh u sill kë ai. Ajo sillje nuk arsyetohet kur çysh heq. Domethën ç'kjo problemi kryesor. Gjimi jote bro na është thjesht ashtu. O bro, ti arsyetu. Tamë ti vetë çka arsyeton? Na, abdun. Më ofendim natina vëllai. Me kontekst. Vëllo. Me kontekst. Po mirë të çysh arsyeton ti në çat rast, abdun. Unë jam pa pozicion vëllai. Po, unë po, personalisht. Asun jam, edhe unë jam i pozicionuar. O vëllai, unë jam pozicionuar atë lobet ku pozicionohet kë. Po. Mi ka duqë që onë kam këtë gjykim tjetër vlo. Në regull të vlo, ama parimesh vlo. Po me dhe që këtë a i tha tri herë i ka vjene e shtërorit. A përden, dhe jashtë së më mësë i ka honë mas për me unë. Mas 4-2 herë që i ka honë, i lutëm, dhe njësë është kjerë shtërorit, sënë të marë mo. Po, ama vlo, ta shqitë sen. Edhe ka thonë aj, nashtë a i ka honë aj, ti e korruptu më, ta një këja këtë qashtë. Qëfse
Rasti do mikëshy prokuroria. Po vëllon, po, jo bevlon, nuk është ishte se prokuroria nuk do më morë të sanat shoqërura. Ja, ja, kjo është thymi e ligjit nësë është ligjit. O, është vëllon thymi e ligjit. Thymi e ligjit me përti doktore një pacientet është thymi e ligjit ta? Po, nësë është tjela etiket ose për për ashtë në punë sanatur. O, vëllon, pa morë parasysh. O, vëllon, ligjit, po, bro, o, qëre vëllon, jënë depresione shoqënore që vinë, që tani po ja imponojnë kitë mjekve me ndryshu sjellën, apo kupton, se tash e dinë që mund të më dalë në media, edhe nuk vepron ashtu. Vëllon, na e dim, komplet e dim që çfarë sjellje kanë stofi mjekësor. Çfarë? Ka dalë. Po ti vlloki minimumi i 10 eksperienca të këshia, beden. Po. Pi, ata kanë 4000 eksperienca të këshia në ditje. Në rregull, te unë kujtos po thon. Po vëllon, po ti dosh me po vëllon se ti dosh me pranu. Se problematika nuk është e sjellja, vëllon. Po te kush? Një 4000 sene, vëllon, shko. Se sot kur fa rregulle etike, nuk është normale, njëri më kontrollu 6-7 asi ski kodër, edhe e qesë më asoj, edhe prej e së majnë me 6-6 të smut që i vinë atë, me ka, unë e vla që kënë konë në emergjensë, kur vike njëri që e kështë allonë në smut, e kështë allonë në smut në emergjensë, po ta që, edhe a veri u silke ekstrem keq me doktora, ekstrem keq, se aj mene ke qëta që ashtu që, e ka pru në anonsion si aj smut, emergjensa ish full pacienta, po. Edhe ai dekem është i paran aty, po. Vetë tash tim ta kontrollojm, po. Ishte ana që ai bëj ka dal, dekem ja ju kthej doktorit ja bëj kenionit, me bomin do të thonë se diçka kam ta nxjerr gërmozin. Po. Ja bën atë herë doktor, u largua aty, ç'është i thot? Gërmazë, po. Tha kam ta nxjerr gërmozin, deri doktor tjetër. E ku i thati doktorit tjetër? Ai ja kuçi syt mirë, vëllo. Dul jashtë vetës. Normal që dal jashtë vetës, se ishi lot të pik pi pacientave. Po. Apo këtë edhe boni si do të keqe. Ason zarë të e qatë cilin, qatë në ashtë të cilin të kje. Po vish, asë po. Më me thonë, se jakshin zirë ati javirit njështë kërët, ka oraj pe lipionin në shpecit kjerët që e ka ato, ta qëto nuk muna me gjyku që shtë, së gjykuat kjo në dy foqe. Mm-hmm. Kjo është dhe më morë ekspert njerëzë që mjerë me këtë punë, me po një studim të veçantë, me morë analiza, me morë ekspertiza, me këshyra ato, edhe nuk mundët kjo hish në mos. Këtu e janë kundërshtim fort me këtë punë në mos. Heç, unë e kam bëpinit mi, këtu si kësha pru gjykime në mosa, heç, stil mosa me gjyku, dirke, ja ka qitë sprejën syve qenit, lo, por nuk e din, as policisë më në me vërtu, ato është qeni tërbum, aso qeni tërbum, aso qeni vaksinum, aso qeni vaksinum, a i ka thonë atë si ka thonë, nuk e di ja ka bo vlo, për qëta janë institucionet, policia e koni numër që janë kush për polic, e qenë ato, merët e hetoj në rastin, shkon një institucionale, kje nuk e zgjetë 100% krimin. Po të paktën të bëhom njërë institucionale. Njërë që nuk është, njërë institucionale është njërë anarkike. Unë pe bini, unë qatë bënë banë. Unë pe bini hadith, interesant, për që teme dhe të najtë, në basë që sojna të diskutojna. U orë një njëri, më ankute pegamene sa osërëm për këjshia i vetë që për bënë zullëm. Edhe pegamene sa osërëm e ka këshilu i ka thonë merë këtë senet e shpis, hadith e është ose në Buhari ose në Muslim. Merë këtë senet e shpis edhe që të para deres. Edhe kërë anisin njerës me kalu, ka dera jote, ka shpia jote, edhe dvesim, pse ke qitë senet, thuju kjo ishi e më për më bëzullo. Që kjo, për mu të është kjo është, do më thonë, pikpomi e mja, e kontekstualizume, është do më thonë form e mediatike e ankesës. Po. Si pas me je. Ta është, qito po këm qef me diskutu, a duhet, me u bo lajmë, jo mu gjyku. Po a duhet mu bo lajmë një sile e mirë edhe e keqe e dikujna, apo duhet do më thonë që to pa tjetër me kalu vetëm në për prokurori, në për polici dhe në për institucione. Që kjo për më do këtë tim interesant, besoj që ja vlenë mu diskutu në mesin pëmërej. Ja vlenë mu diskutu dhe si tim në veti, po qëtash. Se metod, një metod protestimit duhet me ditë me bovë, ose ka njëherë institucionet, hajder që pëthojna do më thonë në rastin, në matë mirë s'kanë vakt për ty. E ka njëherë kur të qëndi kush pazarin, dhe që të njëherë me thonë qërë qush posilet, edhe pse besëm që kur njëri ka kompetenca në jetë, e din që ka njerë dikush ta provokon qaq shumë, sa so që unë gjithmonë profesionistit e jo civilit i do përparësi. Gjithmonë jam me policin, gjithmonë jam me mjekun, gjithmonë jam me zjarfiksin, gjithmonë jam me ata që e pastron rrugën. Unë personalisht, se ky erifi domethënë ka punën e vet, dikush te ky u shku. Ai u shku te mjeku, ky mjeku nuk i ka shku te shtëpia. Tash po duhet me kontekstualizuar veç me kuptuar që tash e mas ne, kushtë dhe që e ka qitë qitopi medjave, mas porë më starojmë, është ta interese i vjuzat, apo? Nuk e kaj që është dhim, ati i dhem, shpirë të atina që dikujnë e ju ka po... Aje ka në zemër diktin. Bo, e ka kryaj, po. E që kjo, unë e qitoj e kësha po të paleqme. Në më thonë, unë e di, nuk e di sakt, fatkecësht, po e di që në media ka etik që është publikot një lajmë.
kur të publikohet lojmi, mas pore nuk duhesh me konë një anshëm. Zgudon të mja mojt onën këtina ose tina. Ti duhesh me transmitu lojmin. E jo të ashtë transmitimi. Vlerësimin, mas pore e bëndë, do me thonë aspekt kush ka përgjithsi institucionali për të, edhe mas të i populata veç diskutojnë. Keq, mirë, muhabet. Ama e populatës hecë. Si që shkena pas diskutim për atë qikën. A e pa ta e fajin a polici, edhe të naj, ku me dita shku e landa e saj, ose e polici, ta bedin. A na veç në zëjhem muhabet. A mone, që kjo se institucion i paracitis problemeve publike, une me që nuk duhet me u hek për agendës, për problematika është e titujt edhe të gjykimi. Do me thonë, shëhe mjekon që a bënë. Po mirë dhe, a bënë një ka mirë tjetër këtë një në shëhe pacientin që a bënë që ta që e kanë të i dardone. Po dhe, unë e këm shak që ta që, do me thonë, e ka hup njonin prend pej Covidit, a i tha, mu, do me thonë, mu ka ndru për 180 shkollë mendimi për mjekt, edhe tash edhe i du ma shumë, edhe i respektoj ma shumë, se, do me thonë, tregoj ke për qëfar sile ekstrem, dhe ke, do me thonë, pozitive në spital, do me thonë, në shtetror. Tash eksperiencat e njerëzve kanë me dalu se, edhe krejt mjek nuk janë njëjtë, edhe krejt zjarfikat nuk janë njëjtë, edhe krejt polis nuk janë njëjtë, apo din. Edhe ajo për shembull atë kujtohet, ajo nështë është vide e vjetër, ajo polici që e rrok shpull ato fërt. Po. Një vide që qarkulloj ke që u bu virale, që jam shëj shublok ati në stacion, që e qitin të pakt me shpull polici. Shpedia e ka po dardone. E ka po se ka komentu, thej ke nuk janë krejt polis njëjtë. Po. Po su më dëk shumë e mëshme e thash. Jo, ajo realisht është e mëshme. Po, është e mëshme. E bo tash. E u bo, do më thonë, virale para 3-4 muja, kur ke apë edhe. E qëto, do më thonë, tash, krejt policin me akuzu për qëta? Po, që ashtu, aja dhënë media, la dhe anisin krejt policia, ma thënë qëtin, ato, dhe në qëtë policia, muni me një dënim shtu më pa të boj, po, shtër, tani më pa thonë kështu njerë, po, vlo, ko, po prap më ndaj, që se mu gruaja më vetëm shkuti ka kallëzë drilës se mu kanë ofenduar një herë. A vetëm dy i kanë okay. Po bërlak me ta bëdish kanë shamin. Po po do të them këtu janë vëllo, a vetëm unë tham edhe gruas tham edhe gruas lopit a vetëm ju kanë më ofenduar se shet ti aty ofendojnë hala më keq në tema të tjera. Po. Plus, po. Se mi i ki zoni. A vetëm i ofendon. Alo më keq, ana janë. A vetëm kjo është kulturë që do të mos rënojë ska ta katal. Që nuk ka bu kulturë ofendimi. A bëdin, që shtu që, me rëshuni fjallës dhe më dhe... Se ata nuk e kurse në ngërkan masë? A përmë e 20 sekunda, Allo vesh përdu me, shmëllun, u shprejt diçka. Tani këthe unë tim, kërshë vesh përdu me thonë se u ndërprejva keq. Se du më thonë, u dhani për shtype që në thëmë këtë mjektin pushtër, a bëdin. Jo, nuk e kam këtë menim, se kom, du më thonë, përjetime, kur ka lindë gruja, dy loje i kom po që atë, a bëdin. Edhe njëri që u silë super kesh, edhe njëri që u silë super mirë, a bëdin. Vishë përdu më thonë që nuk anaj që janë ose s'janë, a bëdin. Vishë përdu më thonë që jam, që më thonë, u kry, s'po du më diskutu ma shumë me të temë. Nëse e kryvi në 10 sekundë Salamu Milet. Përshëndetje. Salamu Aleikum. Aleikum Salam, jam Adnan. Por, në Adnan. Ishta në sari me po një përshëndetje familje me quja, se është bërgin e farë sakrifice në këtë kohë krize mu shkëput, kështu që së është bashkë me marë një rogë ose dhe pare që aty, po është një farë një të pak në jam. Falemderit shumë. Më kry pak në temë se të më do, pak do farë gjatë në është njekve, që është shumë qëllume, po nështë ta me temë pak, jam pak out. Po, më kësak. Pa do është mi ofendu në maqë. Pjesa e pesa e kombit, më nëjë që nuk ka pyqet gabume. Në fillim që nuk ka pyqet gabume. Ka pyqet gjithmonë që janë me tendencë edhe janë provokative, pajtona. Po përsa ko që na nuk e kemi një përgjigje qyrdohet diplomate, gjithmonë ka me konë kjo pyqe, përshkak që nuk dina me ju përgjigje qyrdohet. Kur vjen puna të masanej që jo bëhet me tendencë se jo është provokim, normal që pajtoha 100% që është provokim, po më varet se qysh e drejhem na këtë pyqe me përgjigje. Bohën pytje është shumë e habitshme qysh cilët njerëzve ju drejtohen. Që pytje kuna cilët njerëzve ju bohën. Po pajtona prapë që katolikëve nuk është që ju bohë kjo pytje, njëve muslimanve nga bohët ma shumë, që do mësë nështë adë njerëz që dojnë në media dhe nuk dhje që musliman në momentin që prancohen që janë praktikusë ose janë besimtar, njerëz janë pjesa që ka dalë masije të bëllë që pytje. Nështë tam ju ditë me gjithë një përgjigje tjeshme,
Nështëta edhe ju bëhet baja si ty kje mop. Po, tu i ikë, kështu i vjen që kështë kena përgjigje dhe vishë ka që e një vullë që vala është një pykje që atë hajë që zdo të më bo. Mënoj që është pykje palidhje, po nuk ka pykje të gabume. E cila kështë me konë një verzion i përgjigje dhe e ki, Adna? E kam, si mas me e se di në manë që me me thonë që është e duna, po përsa ko që tash për neve muslimanve është pak e ronë, si pykje, po nështëta përderi sa na si musliman besojmë në Zot edhe kena një fej që feja është të përnë që është gjithje qëfar do që qëfar për teve tjera po është edhe gjithje u ka si jetës të ndjetë të jetës pra po menaj që feja në mësën me eru edhe kena amanet kombin edhe zanin edhe atë vejon e në ndërkohë që kombi mështëta nuk më mësën që me eru i fejnë që që nështëta që kjo një përgjigje i shkon pak që kishë vejzë dhe telat i kishë shkun pak. Në njerë, me cikur që kishë li një falloj debati, ka dalë po qyshë sëpëte, a dhe nështë një falloj kontradite me njerë në zvejte. Po ndohë ka që përgjigje interesante, po po kam qef me bo një farë debati me ty. Shumitin rrasë, kur bëhet pytje, që ke pytje, ka për qëllim, me po ose jo përgjigjen. Ata insistojnë a po a jo, a feja kombi, domthonë përgjigje më shkurt. Atë në një herë se është për më shumë tendencioze, për më nuk dëm me ditë përgjigjen tonë, ai dëm me të provoku ty, ai dëm me nxjerr dikon kur është kjo është një pyetje që ti thonë në popull na hyp se të vrova, s'do pse të vrova, apo den. Ka dë që ti ke me anu me thon përgjigjen. Ata synojnë nëse thu kombi, po thon që përgjigje është po kombi, çe kombi përpara. Ata kanë synim fetort që janë me të akuzu me të zhvesh ka që aspekt ose nëse thu po feja koka me të vesh këta në nacionalistat po thamë kushtimisht apo din mu të gju shpesh e kufizojnë në po ose jo ose në këmbës e në fej mos mazgat përgjigjin atë një këmpo shpesh në përdemi qëni ja shkor vlo a je me këto a me këto apo din o nuk se nuk janë në garë për shta po thamë pytja në dërtim është e gabu me e gabume vetë për tyne, është me tendencë të keqe, nuk bëhet kjo pyetje. Kjo është pyetje me qit para faktit të krymi. Po, e saktë. Je debat, që po pajtona. Po prapë nuk besoj që kur një dikon për e vazhdoj imaginatin, ta është se e në intervjit të bëhet që kjo pyetje, nuk besoj që një koqire, në që së është që arrogant me të tonë që e, një përgjigje shkurt, atë e lindë një pyetje të që ka dalë të skolen mu shprej që shdohet, e po mbytë më përgjigje po jo, në ndërkohë që minutajët e televizionit hecen, që të edhe në marë mirë së sa në atjetës. Edhe ideja është që si kur të lypët që ajo hapsin që neve na mungan me u shprej, tash nuk pasëm të me tjerë dhe me vratë aty me orë, me në mësu, për shamu të pytet një musliman të shka, janë një së në ubilar një së në rajim edhe e vazhdojnë. Edhe nërmanë që për tjetërin është pak më në tonë se si intereson që ajo pjesë për ty heq ka është më rëndësi, intereson kjo kja vetë me ma një përgjigje. Ka se që shkapën përgjigjen, me ma mu ndorë, po pa tjetë, sa ta është me pas në ndorë që mësme elaboru ashtu, fërë që mu bërë dhe më në tonë e bajat të tjetë e pa dhe në përgjigjen konkrete. Për shambull, në gjithje me këtë tykje, qërkes jënë me pejale pirusit që u përnan pak ma herët në dëvane musikana. Po di. Dhe tash neve qerkezve na kanë përjashtu për vane që kanë dohë lukë dhe kanë dek bajegi musliman, vesh që na konë musliman, do më në konë në kufe. Edhe, urna? Po, veç që kaske, po. Tash atje, për shamu, kër i kanë përjashtu për Rusis, kanë një në shkep, tash në për Turqia, në për. Ideja është që, tash nëse ishë bo kjo pytje, i kisha që ka dalë që në qëtë rast, po mbi mu së maharu të tëjnë. Po këllë të ashtyra që jena halo gjallë, jena do dash një zgjidhje me bonë që atë po. Nëse bojmë tash pytje në qëtë kohë që shjemi, në është një parë komoditeti që e kena tash, kena kohë pak ma shumë me elaboru se sa veç po jo ose njërë nëse tjetërën. Që që nëse dy për që ajo, që më dhoni përgjigje, nuk ka nevoj të me arrit në mënerë po shumë në dakot që mbrojtja ma një sulme, po nuk ka nevoj na me gjithë në pozicion të mbrojtjes edhe me këshu, po më falë dhe shte japë një përgjigje.
Kena nevoj pak në ma shumë që ndrem, kur vjen puna në qasje, në raport individuali dhe fetal, pak on arrogant. Po, që pjesë adonë në pajtona me ty? Me dit me do, është baja gje interesant, pa pas nevoj me mu kaldu, që është e arrogantin që po prevë. Falemderit që thirë, Allah është për bleftë. No, po mënej, kam me thonë diçka, po s'po du me thonë sa jenë lidhje, se s'po du me zgodë, po tani, po besoj që inshallah rrinë lidhje dhe a pajtosh, a s'pajtosh, mas ne që ka thojnë ana. Okej, okay, që në lidhje nëse ka diçka. Po, veç unë e po du me thonë, unë e kurqysh nuk pajtonë, a që po thonë nuk ka pyetje gabume. Unë së paremesht, në që fse bëhet pyetja të na, në fej, kush e krijoi Zotin, që kjo pyetje pa lidhje. Tash që fse këthina në botën e materiale, që fse dënë me bu pyetje pa lidhje është, kush e buni bukën, buk pjekësi. Ku e shtini në furë? E kush e shtini në furë buk pjekësin? Vetë s'ka lëzika, bedem pyetja. Po do më thonë... A është çështje këndvështrimi, për ne edhe më kanë shumë pa lidhje, për tjetërën që e bën që pyetje, për të nuk është pa lidhje. Jo, e pa lidhje s'po thonë veç e gabume, se po do më thonë do hëtë me pas një standart gjithë birja ademit për do sene që jenë të këshje e jenë të mira, beden. Tash e gabume është se nuk jenë të rafshit njëjtë. Nuk së mund është me thonë, a nuk mund është mi krahasu dy senet në të njërave ndryshme. Mund është përdojnë për që ti këndi për qasna. Po pajtona me ty që a i thotë po për mua njëjtë, a beden, si feja, si kombi, se për mua më beransi diçka e tilë, po, a beden, tash, masi e ka shpi, ka instajni që këtë ligjin e relativitetit, e lojna që shta, beden, vishë përdo me thonë që parimisht me nëj që duhet si njerëz mi pas do bazat qka është e keqe, qka është e mirë, po për diri sa ka hapsira, beden, me pas mendimin e lirë, do me thonë me nuk gjithë qka, po pajtona me ty që së më nëshë mirë qasa ti, që kjo pyte e gabume, se së të taj, beden, së është e gabume dhe qaqa, beden. Ne që kena nevoj pak ma shumë për urti edhe me i tregu në qësar pone, në përfolje kuptohet për juve, për në përgjithi, jena me njerë predispozu me thonë që kjo nuk bënë. Për të, është shumë e rëndësi me bo që pytje. Në rrasë kur na nuk kena për një me përgjigje logike, faktike, na me njerë thojmë, po nuk bënë. Ta shkjo vëbjen, ose është mungin si informacionit e anës tonë, ose nuk di me transmitu, edhe minimalisht me thonë që e ti për pytë, shumë pytje me vanë për ty, po për shembull nuk jam kompetent për me të përgjigj ose nuk e kam një urinë duhet me të përgjigj. E kena shumë problem me kallëzu që nuk dim diçka. Pas për të momentin që thon që është gabim, ti më ne automatikisht po ja bën një step back atij, një hap mas, edhe po thon kala se edhe musliman fort nuk po më ishte me bomba vetë, më ne apo thon diçka më ne është gabim. Edhe i aku raportin për herë tjetër me të bëj pyetje diçka tjetër që na shta, po sa jam alarm tash. Që më është për bostë e vetë në shtarë dhe në menu, për në me mu interesu ma shtu përtej. Për momentin që mogët me një arsun me që e jo gabim, kjo e lenë pak në pikëry të rifin. Okej, okay. Allah është përbëj, fandije shumë që thire, edhe kontribuje për mu të pak të ma qile një diapazon të menimit me qëta që e the, me abu e qatë, po mene i me menu qatë pytin a erun ku mbi fin. Allah është përbëj për thirjen. Edhe juve, selam. A për që ka pyetje pa lidhje, se thash mos të rrokë me... Nuk ka lidhje se pyetje pa lidhje është çështë e shprehurit. Ideja është që pyetje, ndash dikush i thot pa lidhje, dikush, po ideja është, unë besoj që pyetja është me kleçk. Që i thënë, na më në koms. Po. A kupton, edhe veç të duhet me identifikuna. Pa. Unë të paktën kjo është opinioni jam. Po. Që duhet me identifiku që ku ta bëm pyetjen, kjo pyetje në sens, e ka më mqit në mes dy minave. A përten? Se kjo është njëta pyetje, nuk po them që për na mençisojnë çuta pyetje gabume. Pyetjet me klesh në esencë për mua, konversimin tim janë të gabuar, normal për dikën jo. Është pyetje që njëtin thash kthehet me kotën njët për me kuptuar njerëz. Valla është ai njëri për para shqiptar. Se zbot ky krahasim. Pa çto do një me ty. Do të thonë që ja kthem pyetjen me pyetjen çet rast. Për me kuptuar ata edhe shikusin këtë rast, edhe njerëz kanë me kuptuar që pyetja në fillim u nis me klesh. Se kjo nuk është pyetje që ai ka dilem këto. Unë e kam shumë dilem se ani më pse bën se un ti kum bërtë 10 intervista, as kum ni kur kërkon atë apo ti si filozof që je, a është filozofia apo kum përpara? Se nuk rrim bashk. Apo kupton është njëse më thon
Spodi, spodi me gjenë e ekvivalent se është shumë qëtë, është keve që tashënë hëpset vrova, është drëpset vrova. Bëten, të kufizën ajmë në dy pyte që të dyat kanë munges. A u këtën komunistat e kam bo një fetarëve e kam bo njërë. A është dhe gjithë fëqeshëm, po a mund me kryuaj një guri që se në qenë as vetë. Të kanë konfizu marë dy përgjigjeve që janë e kundërshtemi njëna tjetërën. Edhe në fund të dyat e këthejnë e kundërshtojnë të parën, nismën. Aja ka konfizu që të pytin. A përgjigjë, po së mojnë më të përgjigjë se aja ka caktu rejlat e pytjes. I ka caktu rejlat e përgjigjës. Përgjigjë me të mu a feja a kombi. Po së... Kombi a përreshtën fen? Jo. Feja a përreshtën kombin? Jo. Çkam kiçi në këtë vallë vaçem. Unë vesh për çes në pyetje se ti lëpsh shambuj ekstrem kçi. Çu vesh për bëjë nëse i kam çef këtu edhe çes edhe kanë janë në Facebook. A është kacia famën e lig a e fort? Tash përgjigjesh më vëllai. Unë duk pyetja është legjitime, ngjush shipet e pe kupton, kacia. A është famën e lig? Lepota. Po, lepota. Tash ti më thon mas pore dushmënon me bind ato, më thon që jo, çer mas pore se kacia skogjini. Tanaj me të kalzuën e ty, a është e furta e ligë, e që kjo është me hinë lojën e Atina, lojën e Atina, e që kjo është problemi. Unë nuk, unë besoj që kushdo që pyet, nuk duhet detyrimisht të me hinë standart Tina dhe për mena rastin e pejgamberit sa sëm që u ardhaj me pyetje konkrete, a i si ka posë kësi a feja kumbi, apo dënë pushtet të adhojmë, apo dënë pasurit të adhojmë edhe ja ka këthy me ajet. Asë nuk i ka thonë, po jo, shiqa qëre, ja, bismillahirrahmanirrahim. Kull e ndhërtukum, sa e katen mit lesa e kati adin vë themud. One pja u të regi vrejtjen, pe qasaj që a i ka ndodh adit edhe themudit, edhe u shkua i rifi me i ka kap flok të ndur, edhe u tut. U tut pe qaj ka recitu pja jetëve. E nuk, une nuk menej që du të me pas qasin përgjigje. U tut të e thë që ka besuaj. Po, po, saktësht. Nuk duhet na me pas qasin me ju përgjigje edhe me ju përshtot gjdo pytje edhe gjdo edhe çdo provokimi. Por çka ato domthon duhet me pas në pozicionim edhe qëllimi i emisionit të sëmtëm ka me tregu që domthon çka pyetje përveç që është provokative nuk është domthon ka logical fallacies. Ka logical fallacies është domthon çka nuk qëndron logjikisht. Ka ka si vjen anglisht domthon dy herë më e fuqishme. Jo bre, pa thon nuk ka logjik. Në shqip ja nuk është nuk ka. Domethënë se për në më është kategori, domethënë edhe e çse, domethënë janë logical fallacies ka me lloje, edhe janë shumë interesante veç me u përmend çato se zakonisht njerëz binë që to për shembull është njëna prej tyre është me hin e ka domethënë ato në vagonin e ndikimit. Domethënë ti për shkak se ka ke shqiptar, edhe ka ke fetar, ti patjetër të asocion me një diçka. E jo që këtë në qëtë vagon, mos më shtimu se unë, do më thonë, nuk jem si personi. A, ti po falëshe, edhe aja të njësis falët, ti po një nëjshe, edhe aja të një nën, edhe ti e pas ka jam një Abdullah, edhe aja Abdullah, dhe me kjo dytë, a e kinit përbash terrorizmin, po, a, u kry. Apo, e që kjo është, do më thonë, një pej logical fallacies, një pej keq interpretimeve logjike që ja bojnë njerëz realitetit. Edhe që kjo pyetje hin çat kategori. A kumbi a feja është, a telefoni a buka. Për mua, apo den është çikaj absurd, është me thon. Ka vllaçka. Për ty e di që pa buks është ty ngata, po kupton. Apo jo, vesh, po domethën çik për kanë herë tendenca edhe jam, ja, po edhe njerëzën përgjithësi është me e banalizuar deri me çat nivel, sa më thon, ku kush po ta bëj ka këtë pyetje, paska probleme psiqike fillimisht, apo den ose paska çashot do të bëk, edhe më nëse ka na do të bëk presion. Për kësi pyetje me i kallëzu sa banale janë. Sa ta puni janë shumë të relaksum. Pote? Edhe pëse përmënej që na e këna morë vetë si monster këtë pyetje. Po. Se, ka banalitet e përkët. Po, se ka fillu në banalizu. Adën më vishë ka fillu ata më një inferior. Marë pa duri në ke vazhdoj, ma si tha. Mamo, më se bëkit, ma e një tha s'pe bëj. Adën, u guta po këtë. Adën e po allaj vetë, ma në kom bëllë të e kam bëllë të tjetë për pora, hajtë të Kë ka hargju? U kuq pak. Kë ka hargju? Po boja portë të kuq pak, u vrejt pak. 045-106-004, jenë të shku ka fundi emisionit për sonte, për ata që jenë të nëndjek, me pas parasyr që inshallah gjithë donat jemi me juve prej orës 10 e gjys, të diskutu të mund temat ndryshme, edhe mundësia për inkuadrim është gjithë donat. Edhe njerë, numri telefonit 045-106-004, po flasim, tema kryesore ishte a feja a kombi, a është pyetje e duhur, edhe që është me trajtu. Nëse ka do më të interesum, jemi edhe disa minuta live, që të dvali. Okay. Live. Okay. Tema e mjekot.
A këthejmë dhe një të tema mjekut? Yeah, që tema rrje sociale që janë, se është pjesë të temës. Po, sakë që? Jo e mjekut. Një pëj temave që tarë të më thonë... Mjeku ke mjetë, shambull. Iniciatur. Se vjen, në kemë të fulë për pytit që janë që vinë me kleq, mm-hmm. që kanë qëllime, pravavim mas vetit me hupë fokusin, prej aso që a vjen një personi, vjen musafirin këtë rast, ta përdin, edhe me shpërshëndru, dhe mo, kjo pyti ju bot praktikusin musliman me i qitë pe komfort zonës. A i vjen, a i praktikus, gëllëgjisja bëshin pytin. Qëto, për shumë. Veq me nëzirë të kënë, ta shumëtin, se qëtash ju ka bot jo li mirë. Spjuk nën, spendit të rinin për ketë, s'pë bën këto, po kënë matematika matë përshtashme, po kanë e ko pravin komtore, jep shumë adhaj, e ka edhe vjen për presheve, dhe më honë në halo është atje zonë nëzit, në malë edhe e ka halo të ma biologike, men, ati që këtë qërtje dhe tash, s'kishin këmi e kop, ajta të nëzirën pak për këfër zonës, a feja e këmbi, a për dhe vishme e qitë, në që si kleç, kash, edhe ke ideja është ka plët pytje, ke është qaja pytje që e ka morë primatin, dhe më qërë bërë në media ka erë, e të nektore rritën në media është dhe rritë sociale. Sëtë, dëllëm, pse po insistem me thonë që kjo ke që fërëm na, ke pakashën pjesë e temës. Fajnë ditët. Dardhën, gashiju. Gashiju. Në regullë, nëse edhe na i telefonat për fund nuk e kemi, ishim shku këta ka dole ka përfundime, a petë do më thonë gati 2 orë shenë dojna me prek. Mirë. Mirë. Dje këna prek 2 orë gjysin. Po, këna prek, e vërtet është. Në mos në nalë shëtë që ke unët, hy, anë i shumë të zajtë më fëndë mu. Mësë ke puna si fyrit. Dhe në saba. Dë gjuës të nderuar, ju falim nderojmë që udhëtut me neve për këtë kutë gjatë, me shpresë që ju kemi informu, me shpresë që edhe ju kemi argëtu, deri dikon, edhe me shpresë që në bashkan gjitëni prap nesër në ora 10:30, ose 22:30, në mbrëmje pas Tarawihëve. Unë ju lë në pas kathire në fundit, apo pranoj? Hajde. Përshëndetje. Selamu alaikum, alo, dhe jeni mirë. Mirë, alo, thje. Që ata minutët e fundit. Po. Jo, vështë deshta, mi përshëndetje, fanderit në knajtë mazët, e gjithat mirët. Faleminderit shumë edhe ne po na vjen mirë që po kem dëgjues që po kanë ata kondicion më nga gugoti 2 orë. Po na gat është. Do të thëra ti punës edhe në rrugës ka pak e, po veç pak ke kam menuar edhe na me kshme menu kështu që thonë ta outside the box. Ja. E shkutijës, më thonë. Por kur jena për gjeneratë ku kina kalu, ku jena konë, për më gjyshjemi ka thonë babës tem, për e ka registru mi gjithë i gjenë papën në fakultet, i ka thonën në shkollë, fillore i ka thonën mësma që shkollë shejtonit, për që ma me drejtë, a përdi. Një gjenë e ka që shkollë të regullë kështu, në vitë edhe 50-a, 60-a. Do dhe apë në komunizm, pushtet, mu ma ka bo, përshë, mësë asme këse lako krytë ka gjamija, ka shkolla, se u konë në inspektori arsimit, ka ku zumi lehu të minu e lukuna për gjamija, dhe ka pas dhe tyrë. E unë i fali 5 vakti që të është të rëndirë. Për të me thonë që i në konë me një gjeneratë, të më thonë, të më që që jam muslimat, dhe në ka një kohë që ka që të ketë pifes, dhe arë një kohë që ti ke pështu për një kumë një mësme u fejën kejtë, po u dashtë edhe mësme u fejën si shqiptarë. Po, dhe unë me një amerikanizëm, a diçka, dhe me thonë, për me majtën gjeneratën e viteve 60-70, dhe ja du halëma shumë harru, dhe i të na që ashtë që zotin e ka drejtu, dhe në shantën e këna pasë që të dorë zotin mu drejtu. Dhe thonë, me këshyrë pi, mas një 100 vjetë, kur të këshyrë, shakin a kalu, në të shumë mirje na, rëmëtan, të gjeneratët që ku ka në kalu, në përfarë regjime, asë në që fa njerës, besoj që të është apet du të më me posë vullnet shkena pështu dhe që të dhe dikon, ja kanë hikë shami tërse a shqiptari ja ka i grave shami në mezor rrugës gjeneratë e vija e komunizme, e vërta e vërtet menoj që apet zbën më dhëmu me këta se vetë regjimi i ka eduku që
Tepër kena pështu ma do, që apet e mami feje. Jo, na sfingusim shumë, po veç edhe mi a bo rarë, s'pja a bojmë. Jo, ja, kështë me, jo. Na, edhe na, ku ta kishtë fortin, të matë, no, s'ko. E më falenderoj shumë për ditën, vëllai. Amin, Allah e shpëlbej. Amin, Allah. Aleikum selam. Drill. Unë s'kam kënu sot hiç. Mo, vëllai. E kam një në mene, ndoshta më kënu, po jo. Pe përmbyllim me kaq. Ju faleminderit edhe një herë për vëmendjen, e tash pjalu, atë jalu lopit me mbyll kre. Po. Bëllë. Jo se që çatimin për doktor. Kësi dënim. Mirë. Faleminderit. Selam aleikum. Dëgjohemi nesër në ora 10:30 PM. Inshallah. Inshallah.